Mirëmëngjes dashurë. Shikoj ekranin e dëgjues të radios janë 92.9 FM-i, por shëndesim të gjithëve në këtë mëngjes i cili ka gdhirë, domethënë një lloj si mëngjes prambere, le të themi Albana mëngjes. Mirëmëngjes. Temperatura tonë jemi mirë? Jemi shumë mirë në fakt, tamam si mëngjes prambere, po ashtu territori i gjithë territori vendit do të ndikohet nga kushtet qëndrueshme atmosferike dhe nuk do të kemi rreshje. Era do të fryejë lehtë deri më satare, ndërsa temperatura do të shkojë deri në 17 gradë Celsius. Ndërkohë që ky burri Samsungut thotë që do kemi sasi re kështu vodka. Tashmë ne e dim që po të shofësh Samsungun, iPhone-in apo disa aplikacione të ndryshme ku mund të shohësh motin ka ndryshime sepse në fund fundit është parashikim, por e rëndësishme është që do të jetë një kohë e mirë dhe e qëndrueshme. Për sa i përket lagështirës së ajrit në Tiranë, paktën do të jetë 89% dhe ashtu si kemi thënë. Kujdes. Urrit. Lagështia fillojnë rrufrat, fillojnë të shtimat, etj. Po mirë. Të dashur miq, ne nisim këtë mëngjes, ku sot shkruhet emër kurt, data është 22 shkurt 2023, eksakte ora 7, dhe si çdo mëngjes mos harroni dhe nxitoni sa më shpejt një orën parë për të prenotuar numrin tuaj në 2-4-7-2-5, 2-4-7-2-5, dhe njënkostisht dhe mesajët uaja në 069-221-003. Japim këngën nga Sunduku, që kemi gjithër nga Sunduku, si që do zakoni, dhe më pas, të dashë miqë, kemi një takim. Më në fund, dy prej personazheve që kemi prezentuar, janë takuar. Sa të marrë kënga? Po, para Armanit. Kështu që mos u ndani. Mirë shumë. Mini Bekesha, ndërkohë tema ka dalë tashmë në Facebook-un e Klanit, është një temë, domethënë që ha diskutime sa duash, është një nga ato që quhen tema inspiruar nga dëshirat moderne të brezit që po jetojmë. Ka shumë vajza sidomos që duan të kenë një fëmijë, por nuk duan bashort. Po. Unë çe do burrin? Po, do të thonë shprehje, domethënë, burrat një turikan apo amamën që do, pse duhet ashtu, etj. Është lloj egoizmi që le të themi shuhet paksa kur mendon mëmsin. Domethënë, pa kjo vjen edhe nga zhgënjimet që mund të ketë kaluar. Pa diskutim ka shumë arsye nga ka kaluar apo ka dëgjuar që mund të ndodhin etj. Në fund të fundit, fëmijën e lindun thot, e vazhdoj unë dhe unë përkushtojmë vërtet. Pra unë dhuroj dashuri. Familja ime është kjo. Është djali apo vajza apo diçka tjetër. Ka shumë. Dhe pyetja është, tash pak e sikletshme për brezin e vjetër, domethënë që ç'është ky muhabet kështu. Nuk dua të martohem. Më mjafton të kemi një fëmijë, të kemi një fëmijë dhe punën. Si do e gjikonit këtë vendim të vajzës tuaj? Gjithmonë nëse. Të drejtë apo absurd? Ja të kështë në Facebook-un e Klanit, ndërkohë keni edhe në titrat, dhe më thënë, mund të shkruani mesajin tuaj 069-2021-003, ose edhe në Facebook. Mund të merrni pjesë në forumin e tij. Ndërkohë që vazhdon dhe saga e famshme, efektit të po gjendet. Pra, kush e bën të zhurmën, mendojni mirë. Gjikojni dhe bujron. 069-2021-003, vetëm në WhatsApp, kujdes. Vetëm në WhatsApp. Kjo zhurma. Kjo zhurma mo? Po. Është shumë të vështirë. Prandaj po them, mirë, në rregull. Dhe po thoya tjetër. Lidhur me takimin e dieshëm. Shiko. Në një moshë 63 dhe 70. Sa ishte 73 dhe 67. Po. Pra dy persona me një të kaluar që ne kemi transmetuar. Zotria në fjalë ka humbur bashortën. Po. Mati ka humbur të një vajzë, pra ka kaluar një jetë goxhat të rëndë. Ka fol me vajzën tjetër, dhe ajo ka dhënë lejen në familjen, ka dhënë bekimin e saj që po baba shif jetën tënde tjetër. Ky është lavgoja. Edhe mos kujtoni të dashur miq që është një takim dashurie. Nuk bëhet fjalë për një takim të mirëfill dashurie. Por janë dy persona, të cilët janë të dorëzuar nga vetmia. Një smundje që larg qoftë, sa më larg jetë për të gjithë. Vetmia është smundja më e rëndë e botës moderne. Ndaj, të dashur miq dhe mikesha, të kërkoja, të lutem mos i paragjikoni. Kemi parë transmetuar shumë takime dashurie mes çunave dhe gocave, ka programin pafund. Po patjetër. Kani topi, vizioni, TVSH-ja, ku diun, s'u kujton tani këto, me radh. Po. Po ky takim është një takim që duhet dëgjuar me shumë kujdes. Pra janë dy persona, të cilët janë dorëzuar tashmë vetmis. Dhe si këta, ka shumë. Mos mendoni me një prindrit tuaj. Larg qoftë, gjithmonë larg qoftë. Megjithatë, një dritare Z e vogël
Ja tek është. Pa qëtë, falim lejt. Falim lejt. Qikon ka vdek gruja në 2003, unë nuk jam afruar as një femre. Unë 22 vjetës. Tentova të martohesha, në thamë vajzën, por nuk e të turbë. Do martohesh të pjesë vajzën. Ato me ndonin se do më shërbet. Respekt dhe edukat, ekstan, te fëmija. Dashuria më e bukur që është burë e grua. Nuk duhet të ndryshoni akoma këtë mendje. Është e kaluara që. Po bëni gabim, hiqni mendjen. Po si ta heqim mendjen tash? Hiqni, ti s'ke mos. 73 vjeç do të heqim. 73. Edhe 173. Sa vajte ti? Ah, 73, domethën unë 67 jam. Ta nuk dukem, e di. Po, po ta them. Jo, kshu je mirë. Faleminderit. E di. E di. Je femër. E di. Edhe, ja femër do më thanë, për qënë janë dhe femër nga brënda për qënë. Je femër për të parë. Edhe për qënë do më thanë për shpi jam të mamë. Sidomos për shpi jam të mamë. Për shpi jam shumë e pasë. Falëndetit. Kohë, si e kaloni për shumë këto kohë që jetoni dhe vetëm. Unë dalë në mëgjesë, shko bëjnë e pazarë, ke pazarë i ri. Sa atje kam pasë shpinë, ke shko nga kuqëm. Unë kam pasur dhimje shpirtërore, dhimje fizike, dhe dhimje mendore. Për forcë. Për forcë se ti ke pasur edhe vdekje. Hajo që e rëndë shumë. Ato janë shumë të rënda. Shumë të rënda. Se edhe unë e hoqa me burin 3 vjetë. Edhe njëla vetëm, njëla vetëm. Edhe motrat. Nuk të shikojnë me sy, e di. Më lanë vetëm. Vajza ka dhënë shpirt me duart të themia. Njëra spitaleve, gjersa i dhim se isha të gjithë mjekve. Kush më shikon të mu qante? Se i ku 35 vjeqe. U, mashallah, sa e buku. Mashallah. S'pat e fatë. Unë po të them me sinqerita, ta shikoz vetën tënde, me sinqerita, hiq që mendi nga gjithë anët. Shiko vlerësimin e vetës tënde dhe jetën tënde më të pasën dhe jeta jote që të qeshi buza. Mos të ri buza për bosh, do më dhe mos qesh. Po ta kesh lumëturi në jetën tënde. Kozete dashë, në qëse ti je zonja që mua të më rikëthesh buzë qeshjen, Allah t'joftë. Unë të këtë rritë buzë qeshjen, në qëse të më dëgjosh, bo që të shkosh dhe akort me mua. Ajo. Me mua nuk duha, se këtu komandojnë burë, këtu komandojnë burë. Mua nuk më përqim, asë komandimi im, asë komandimi tjetë. Kozete dashur, kozete dashur, mua nuk më intereson do më komandosh ti apo jo. Unë duha që ti të më duhesh e mëroj. Bravo. Unë dhe shi, do t'i them vajzës, kam gjithë një grua që më respekton. Neve, në Italinë nuk e kemi punë fare me kalamaj. Lëshu i kam studuar dhe unë i kam parë, por kërë u martuan, i lavën duart me mamanë e me babaj. Sepse, babaj tyre nuk është, do me dhëna i italiani, ishte kërë shqiptare. Bajte, me gjitha të unë... Shqiptare e zgjauke? Nuk e di, asë më interesëm. Unë kam qenë 21 vjeqë që i jam darë unë. Kër isha e re shumë, i kisha shumë të degje. Dhe i kam quar ati, i ka rritur a i tjetëri. Ju e ke simpatin tënde, unë kam simpatin time, pra ne duhet bimi dhe akord të dy. Këte Petro i ti shikon për para, këte të da shikon gjithë kohën. Robat i laj vetë. Ske punë, ja jam vetë. Një minutë. Enët i laj, i kam lërë vetë. 18 vjetë, i kam lërë vetë, i kam lërë vetë. Ata të regulohen vetëm nga unë, për shumë të sigurua që jam, se jam e detyruar t'i bëj dhe më përqen pasërtia jashtë mase.
Dhe bërë që të bimi dhe akord, si për tangme, për pime, për lare, për shprare, për maveshe, do të dalës, nuk do të dalës. Unë do dalë me ty bashkë. Ha, falem dhe. Dalim njës, dalim. Dhe akord. Dojmë i gjiro. Unë vetëm, ku do shkoj vetëm? Ku do shkosh? Kete drejt. Po që jo, i bluon të gjitha. Si për zyarësi, si për bujti, e si për tashme. Mendoj mi. Qofë se me do bashketojmë bashkë, automatikisht mua do më shtohet jetë. Se kam një njeri në shpi. Pa tjetër, atër për te me do më ty. Do më tërgosh. Atër për te. Do më tërgosh një pravë të imut më zdej gjumi. Pa tjetër. Ishte takimi i tyre i parë. Mm-hmm. Domethën, nuk është se u vendos që ata do rrinë bashkë. Jo, jo. I lam me iden që domethën shifni, gjykoni, vendosni. Patjetër. Pra, edhe një herë, të dashur miq. Duhet parë si takim i dy të vetmuarve, mm-hmm. jo i dy të dashuruarve. Nuk kanë moshë. Duket edhe nga biseda, në fakt është e kuptueshme që është një takim i dy të vetmuarve dhe që kërkojnë shoqërinë njëri tjetrit. Pra, kush ka nevojë? Bujrum 069 40 41 003. Doni juve mirë. Të dashur miq, mos harroni dhe vazhdoni për të prenotuar, kush është zgjuar sigurisht në 2347-825 dhe njëkohësisht edhe mesazhet tuaja në 069 40 41 003. Ndërkohë, jemi me kursieshin e këtij mëngjesi i quhet Armani i Mysëqes. Sër mësjeshja. Apo është? Nere? Êshtë pak e ngrirë. Eee, si po si që lodhur. Arman, po hëmë bjerë. Mirë më ngjesi, Albana, mirë më ngjesi, Alba. Mirë më ngjesi, Arman. Nga mjëzë që ja. Nga mjëzë që ja. Nga mjëzë që ja, with love. Po, sigurisht, me shumë dashuri, pa tjetër. Hama. Dhe ajo që posoja unë, përsi e që është ngrirë, aldo, sepse në më të qe kohët e fundit, për ndodhë një tjetë që bëjshme. Qarë më kanë ardhë rufët? Jo, nuk kanë ardhë rufët, por për ndodhë ajo që nuk pritej, sepse gjatë festave të fund vitit, për shumë dhe nga fillimi janari që parashikoj që mund të kishte në lloj gripi, njerëzit mund të ishin smurë nga pak e kështu, nuk ndodhi dhe po ndodh tani. Dhe banorët kanë marrë një lloj frike dhe po qarkullojnë gjatë kohës duke diskutuar që mund të jetë një lloj Covidi. Jo, dhe kjo i ka tmerruar banorët, po, sepse banorët nuk është se bëjnë një lloj vizite dhe të nxjerrin përfundime, por thjesht e nxjerrin nga koka e tyre. Por kanë ata që investojnë edhe pastaj mërziten, thashë asharohen, nuk po të do bëjë jo ashtu, dhe izolohen. Pra izolohen, një pjesë e tyre nuk po dalin nga shtëpia sepse thonë që kanë të frikën e Covidit. Mraf spika, ti gjë, ej, në gjë tjetër më qa bëhet në gjë e bukur, ore, ku i kështi za ti? Tu i kam. S'pas ke e cfarë, sa që i kështi dhja, lere, atë më s'pas po. Jo, jo, kam e se dy reshta tjerë, me të ndrejten. Gjë ditën dy reshta, po kështë skandal? Po jo, përse skandal, se është miru, po do më thënë, kam e se goqa, se kemi thënë, po ta lashik, do më thënë, këti që kemi bërë ne, te që kemi bërë ne që është bërë dhe pak punë e shtrënguar, aha. Po ta lash, dhe vete po thuve se dhe njërë sa kash. Po nuk e lave? Po, sigurisht që një punimi bërë me dorë, lahet, gjithmonë, kur punohet lahet dhe hapen thyrësat, që të vjen në vendin e durë. Për shumë, me që ka marrë një informacion, për shumë për ato që du në bëjnë një lek, si që po e bëjmë ne, apo aha. Një bluzë e një këshu, bëhen me thyrësa më pak. Sepse, kur lahet, vetë atje ku duhet. E kuptova. Unë të pyta atje të rëgjitim të po u la. Unë po thëmë, s'ke punu fare, ti të vazhdojnë, me atë të tënden. Po jo më kam punuar, si jo, kam punuar, unë. Shumë dobet, shumë. Kam punuar, do punem prap sot, sepse koha premton e mirë, do më thëmë nuk është sot nga duart, edhe normalisht do punoj akoma. Një gjithë kam zili unë të, sinqerisht. Që as nuk skuqesh, as nuk zërdhesh. I fortë, ja. Po në televizion duhet skuqesh? Në televizion duhet t'japesh argumentin tënd për atë që ke bërë, burr. Do të thënë, ti skuqesh kur bën një turp, kur bën një faj, kur bën një gjë. Po kur ti tregon një durtim, për shembull, që thua, ora unë nuk kam punuar tërë ditën, pse? Sepse jam marrë me gjëra të tjera, është normale, sepse njeriu sigurisht që ka shumë, pra ka aktivitetet e ditës që duhet bëj.
Jo tani un për shembull ka filluar pak ecje sepse dua që bie pak më peshë dhe normalisht kjo nuk e bën dot, domethënë që ti të bësh ecje, të bësh një lloj vrapi krosi, atë bësh tiza, normalisht se bën dot. Nga ora 8. Të bësh të lësh për po, nga ora 8 deri në 10 natën ecën besoj, ja? Si si? Nga ora 8 deri në 10 natën ecën ti, ja? Kam bërë, e di. Ja, natën jo, po natën jo, por se tani do të thënë, do bësh një gjë për të ngrënë në kështu me radhë, në dush, jo. Pra, ka, do të thënë, në rutinën ditore ka shumë gjëra. Sa më shumë gjëra ta bësh. Aqja, po ti më the që dushin e bën në mëngjes. Apo po, të tani, ka ditë, ka ditë që e bën në mëngjes dhe ka ditë që e bën në darkë. Për shembull, kur sot, po thua për dushin, a? Si kjo sot, mja, nuk premton për dushin mëngjes, sepse është pak fest. Dhe mund të nxjerrë një grip ose kështu. Kurse kur jam ditë pak më të ngrohta, ti mund ta bësh në mëngjes dhe vjen punë pastaj, ë? I larë. Ose ndodhë për shumë që për të bërë gjumin e qetë, t'je bënë dushin darkë. Se kupton si si drejtë kjo, i e zakon. Kurse kam të një sinjesh, bravo të që nuk skuqesh. Që betojmë, janë të rralë, sinjerisht. Sinjerisht. Po jo, janë gjera konkrete më bërë që një njeri i bërë një individ, të bëthën një normal, e, se ka nga ta që thënë, a me se po përtoj po larë, a se po bëjtë e përve. Kushe di sa e cën drekti? Apo secën. Ndrek se kur ishin nuk ecën, ndrek do bësh një gjë për të ngrënë, domethënë duke qenë se unë nuk kam një partner për shkakun normalisht, ë. Ke partner ti? Po gati se shvet. Pse më shkon më vonë? Po, si? Ke partner ti? Nuk kam partner, më çfarë partner? Partneri bie që ti e mund. Ja, pra në rregull. Në rregull. Tani u qartësova, mirë. Ka thonë që ky shoku i Freudit? Freudi? Shoku i Freudit patjetër që ka thënë. Ka thënë diçka se nuk rri ky. Aha. Nuk rri po apo ka thënë diçka. Jepi gaz, Arman. Edhe thot. Ne krahasojm sistemin e së pavetdijshmes me të sëmurën e paradhomës, në të cilën zgjejnë si qenie të veçanta lëvizjet shpirtërore. Wow. Me këtë paradhom lidhet një dhomë tjetër më e ngushtë, si dhomë pritjeje, në të cilën ndodhet dhe vetëdija. Ah, shi, ku të shkojnë mundja shajta. Po që do me thëmë në këta po, pra, përmërën nga gjë? Po, me këtë do me thëmë që kur gjerat, kur në vjenë në kokë një mendim për një gjëtë saktuar, ne duhet të këthjelohemi akoha me tepër dhe të shikojmë për mendimit e tjera, që të gjejmë versionin me të mirë për të bërë apo për të vëkrua për një situatë saktuar. Sepse shpesh nga i nati, nga mërzia, apo nga një gjë, nga një shije për kërshme që nga vjen për momentin, ne marim vendime të kundër ta nga jo që vetë duhet bëjmë, po dhe që mund të ketë pasoja negative për atë që do jetë ardhme. Nga ana tjetër? Nga ana tjetër, po të fillohesh, po të fillohesh që të bësh veprimin e duhur, ti bën atë që është më e mira për ty, por që mund të ketë edhe një sukses pra në të ardhmen. Duke pas parasysh që duke pasur parasysh që njeriu nuk duhet të dalë nga vetja. Dhe për të vijuar më tej me lajmet dhe informacionet e lidhës. Jo, na marr të keqen, s'na duhen lajmet. Selfish love. Shive që të buro dhe merë shëmbull. Ndërkohë, vazhdojmë shtizat. Në regullë? Okej. Me telefonata në mirëmëngjesi. Mirëmëngjes, telefonata. Ku sheni nga pjesni? Edhe njërë, mirëmëngjesi. Ku sheni nga pjesni? Dëgjohë shumë keqë kakës. Kërkojnë ndjes, po dëgjohë shumë qa keqë. Ardi nga Tirana, qabut. Ardi nga Tirana? Po. Ardi duke folë me një vjoja voqëti? Po. Në e parfruhet që më plakë se nuk të që me zi dëgjohësh. A dëgjohëm të një? Pa mundur ishe. Ha, Mardi. Oke. Okay. Ti ke qenë? Mije për ndërës divet? Mije për ndërës. Ardi, me që mërës të pla? Unë jam punë, mardhenë me punë, zëri. Mardhenë me punë, me që mërës i kështë e dhe në qarë zanat? Ministria brëndshme. A, ministria brëndshme. E më misë fatë pysë më shumë, se di që zotë urgjo. Më thua, Ardi. Po, dhe është asë për temën e ditës. Po. Miku, Ardi, nga ministria brëndshme. Provojmë tjetër, në telefonata me mëngjesi. Mëngjesi, Aldo. Ku sheni nga Pristinu? Sofia nga Tirana. A mi Sofia si jeti? Mirë, mashallah. Duku parë ju rinoa mund. Wow. Rinoesh?
Po, po. Ah, okay, okay, aha. Okay, më thuaj më tëra. Për temën. Po. Në jam plotësisht dakord me mendimin e vajzës. Ço? Është zgjedhja e saj që ajo të martohet. Jetoj me të fëmijën që ka. Mos është pak zgjedhje egoiste kjo se një fëmijë do dhe nënë jo. Bab? Jo, dim që do dhe nënë bab, po i pjesë që ka harxhu milionat ka bërë dasëm, janë bashkuar, ka linë fëmijë dhe janë darë. Po mi kjo, ka dhe tjerë po, që janë martuar më thjeshtë? Po, normal, janë martuar më thjeshtë, edhe kanë ndihur për gjithmonë. Pra, po, kjo... Ka një arsye shumë fort që ajo arrin ja thot mamas që tuk tuk të e kam hallin dhe unë jam pro zgjedhje të saj. Ti je pro zgjedhje? Mirë po, kam një mendim. Ti ke një mendim, që? Po më ndëgjoj që për të rëgjatë rritjes së fëmijë ta informoj vetë kjo arsye se pse ky fëmijë nuk ta baban, nuk e nje baban. Po mi, mi, atë po. Mëse marri vesë në rrugë. Po mi, mi, kur dhjo momente, sigurisht që do të... Normale. Po diskutim. Peshin, jëse i pjesën nuk duan të... Po nuk është krytë të elbi gjësë. Ndryshe e merë në rrugë informacionin, ndryshe e merë në vetë. E, po nuk është kjo thelbi gjithë, nuk është kjo tema që po flasim. Jo, e di që nuk është kjo tema, po unë kam një rast konkret personal në familje dhe ka rritë që ja tha... Zemra, e bëjnë edhe in vitro dhe është netë për atë punë, po... Të kuptoj, unë të kuptoj kjo e kishe nga keqja për shemë kjo njeri u gjimë, dhe ja tha mas 20 vjetës. A. Djali, tha, më falë, nuk duhet të hyrë në jetën që ke pasë ti, po gabimi me ma që e bënë, po më largon nga vetja. E qartë. Edhe një qka tjetër, e ndojgje qiftin që u takua? Po, mashallah, edhe them që ishala zoti këto i bashkon këto zemra. Më falë, ti vetë, duke qenë paka shumë një të moshë, si e gjykon ti, do me thënë, duke që një një dashuria, apo thjesht si një person jo, që qenë një tjetër? Jo, nuk është, ato po eliminoj smundjen. Smundja është vetëmia. E di pse ka merak, sepse s'duat paragjykohen, prandaj. Jo, unë nuk e paragjykoj, atë brave e qovë që i marrë inisiativën. Aha. Dhe them që kjo punë është paralel, si sot doktori, hajnë kokërmon dhe largmeje. Dhe këto bashkohen me një e tjetin, që të largojnë vetëmin. Shuka që na e shpreja dikur, një kokërmon dhe largmeje, majmën të, s'kam qeni vogël. Po, jo, s'ke pas lindur në atë kotë. Tani janë ndryshuar pak sa? Kush do t'i ndryshoj, i ndryshon. Është ndryshuar pak shpreja, tani hajnë kokërmon, lërë lekët dhe ikë. ka ndryshu më beti. Sa i maqe e për zotën, sa i maqe. Zemra, të falenderoj shumë. E jeni të nërruar të respektuar. Roshtit edhe... A, dhe gjanë, gjithë të mija. Telepronata mi mëgjesi. Mi mëgjesi, telepronata. Telefonata me mëngjesi ka rënë televizorin hapur, të mërshme. Po, jam unë e që folja, kam hapur telefonin. Po, telefonin po, të lutëm ullë zërën e televizorit, më përpër. A, po. Se të vjenë zërën e mëna. Kush jeni uve? Ta që më rënë që për parë. Po, si që është e për para? Në që një se njëshi. Po, si kështë e emrin për para? A, që emri im realitet që vetë e në verë Zhupani. A, vero, homo vero, si edhi? Mirë, e kam që ke mërë të keqë, pësë kam që bëjnë. Po, pëse ke mërë të keqë ti? Po, ja, e si atia të malkuarit. Po, jo, ma, sa ka për atë vune? Unë kam lindur ditë vere, më ka vënë gjysha nene babit, për nda je këzë e këtë emër. Kam punuar gjithë jetën shofer, jam në pension të një, malë pension këtë gja, jam imbajtur fizikisht. Sa mirë? Nuk të regoj për mosin që kam të regoj me, eri se ka qenë profesioni i tilë që në mande konstrukturën të regullës. Po, ti ke marrë për tema për njohje? Për njohje, pa. Po në thujo, por. Po, që mosin e tila? 69. 69 vjeqë. Po jam shumë i mbajtur, jam i fuqishëm. Po mirë, mirë, që i mbajtur mirë, po. Jam i komunikushëm. E qartë, e qartë. Po të këto një? Në një qarë? Pa, no, shësë me përsatë, të dhe pranon, në lirëni me numërin në telefonit që kam. Jo, ne do vim t'ju takojmë, nëse doni, nëse s'doni. Ne do vim t'ju takojmë, nëse doni. Qështë në takoni, këtu? Po, ku jeti? Në Roskovec, thash. Në Roskovec, dy hapash Roskovec. Po,
po pse do ma bini te vetë? Po jo, ty njohim, ty shohim, ku jetoni, si jetoni. A, po, po, pa tjetër të vini. Po se të marim besh më shumë për ty, dhe më thonë që ka ndodhë me ty e divorcuara, qarë? Jo, jo, mua më është ndarë nga jeta. Është ndarë nga jeta, aha. Me kë jeton? Po, po bën 7 muaj. E qartë. Fëmit i kam në Itali, dy djem një vajzë të martuar dhe ata janë dakord për mua. Që të gjenë në një tjetër. Po mirë. Se më lutë të këtë atje, po unë. Atere, atere, ne do vim t'ju takojmë, t'ju shojmë, do e marim e njërë mas programit. Mira? Qo? E, po të isha, ke prazysh. Në regull, dakor. Mirë. Dakor. Falenderoj shumë Verot. Jetë të mira, shëndet. Ora është pa 22 na i kora. Vazhdoni dashamiq, sidomos juve që jeni zgjuar, për të prenotuar në 247-825 dhe njëkohësisht mos harroni edhe mesazhet tuaja në 069-4041-003. Shumë pak momente publicitet dhe të kemi përsëri këtu në studio. Shumë mirë. Pa 20 ora me telefonatën me mëngjesi. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes Aldo, përshëndetje, Rezi nga Durrësia. Evi, si dukesh ti motor mirje? Rezi. A, Rezi, dëgjova Evi. Rezi, si dukesh? Mirë, sa bën ju? Me shëndet si ke qenë? Mirë, më mirë. Nga shtëpia mirë, besoj? Mirë, zëmë. Shqyqyr, kjo është kërësoja. Klasë për temën. Pa tjetër, motor. Është një tema që rëndësishme, po dhe për të vënduar më kokal. Po, që është, duan, e këtë gjuar, besoj, këto kohë? Se... Po. Gjanën shasë këtë? Jo, këto kohë, po. Po të them jo më lakë se para 2 vjetës dola me një shoqen time. Aha. Para kishim gjyshe mi të vogël. Po të them 5 vjetës. 5 vjetës. Edhe ke parasysh as 1 metër nuk ishim larkë. E tu i thano, nana. Unë kur të martohem dhe bëj një bebe dhe nuk kam që dua më burë. Po zdo final dhe po të dinje. Ishte për të dhëmë duart në kohë këtë është e shoqen time të qambohet. Po pëse mi dhe? Imagino. Po imagino. Mirë mu më zuri halë se mu më zdiqë burë dhe e rrita fëmine vetme dhe si zonjë kur i thonë, ishte halë im, pati im. Po të ashtë bësh një fëmi, edhe që thosh burit, dhe më thonë, me rastin e pasë nuk temë familia ka probleme, sa të duash. Pra ma, bashkëpunimi edhe, se ta mendosh mirë që të martohesh, nuk temë se shte letë. Pra ma, për desa lindi një fëmi, nuk e di, do me tha, në shtaqet mershme sa mirë ne që kemi quna. Dija, me sinqeritet. Kjo është nga njëra anë edhe pak reciproke. Sepse... Sigurisht reciproke, nuk po them që, emrat janë ato që e marrin nismën më shumë. Ndoshta, po e marrin nismën. Okej, është edhe që nisma, dhe edhe gjë është ajo që ndodhë, që do të thotë, mund të martohesh, bësh një fëmijë, dhe befas burrit i rëndet, gjithë kjo, i ka në lera aty, u kam punë të mija, të rritë për e mund të një, au ju, me kalamojt e me grune, tjerët e takë dhe i ka në, edhe kjo nuk është e s'ka ndodhur, mos haro. Ka ndodhur dhe ndodhë, nuk diskutohet. Po dhe femra ta mat, i shikosh, do i ki unë disko me shokët, do i ki unë me shoqet. Po me mosh është ajo dhe ne. Po me mosh pa po po bërë me fmi, ke një loj përgjesje më te pra. Sigurisht, dhe janë të prirur për t'i shmangur. Të dy, nuk them të dy, se dhe i ikën edhe kjo ikën. Po them që duhet i shmangin të gjëra, dhe më thonë, mos të lërgojnë shumë përgjesje, se e kanë gjetur dhe këto kanë mamën e babën, shkote gjyshja bëj edhe prindrit kanë ato punën e vetë. Normal, jo gjithmonë duhet i mbështesin për çaj gjëra që nuk se i bëjnë edhe si kshu, se te mami hëll se kshu, unë i shofë kur vinë aty. Të më punojnë infirmire në pediatri. Më shumë vinë gjyshet nga anë e mamës, sësa nga se, sepse kanë vënë një murë aty, dhe hajde gjeje ti. E kuptova. Edhe vinë edhe qahen gjyshet nga djali më shumë. Mamate e qunave, po? E kupton. E qartë me qartë. është një fenomen shumë një negativ. Kjo është tjetër, tem tjetër, qartë. Mirë. Shualdo, se jam dhe kompër shumë. Ikë futja me ikë me prapë. Gjithë të mira. Gjithë të mira. Telefonata me njësi. Mirë më njësë telefonata. Uo telefonata. Do vlasë shë për jo. Të ka të në gjumë, shkete. Po mirë, bëjnani. Në fakt, nuk ka si gjumi i mëngjesit. Asma. Luma ta që i bëjnë bishës sot. Okej. Në mirë mëngjesi. Mirë mëngjes. Kush jeni nga Prishtinë? Mirë mëngjesi Luma. Kush jeni nga Prishtinë? Fareu nga Bushati. O, Fare, si dukesh ti, mirë?
Mirë. Me shëndet. Po çka në fillim për moshën tonë që ke vështirë? Edhe një herë lutem? Në fillim e çka për moshën tonë që ke vështirë? Po sigurisht. Për mendimin tim absurde. Është absurde thua ti. Bravo. Arsyeja të jap disa variante. Po more. Mama e re, që do t'ja regjistroj fëmin? Haneku, kanali, gardhi, se dilja pas me makines, hoteli, et tjera. Se kuptova këtë, du ma sërërosh pak këtë se kuptova, do me thënë... Po si të sërërosh në tash mund, me moment. Moment, po presë. Supozojmë si kur delja i me shkovit e dashi i kojshis. Po nuk është një të gjë. Po e një të gjë është. Po së mund të krasot e mua me një delja. E le tashi, ai fëmi nuk ka babë. Jo, ka babën aji? Aji nuk e ti që ka babë. Original si kërë qimë djemë. Që e dhënë gjatë e ka ajdi nanën, hithat e cisat. Po ka dhe dashin. Rritet. Mënë shkoj në mbrisk, mënë bërë dasharaj ma rojnë. E kuptoj. Mirë, pra ti thua që mungesa e babajt. Këtë po thua? Po ku do ta ketë dashtonim e babajt e i fëmi? E qartë. E kuptova. Besoj se më kuptove. Po shumë, si se kuptova që a thua? Absurde. Për ty është absurde. Në regull, ta respektoj shumë. Mirë, për ata që i kanë mend, më kuptën. Nësa për shru kanë baktia. Tani, të lutem, je duke thënë të njëjtën gjë, po e thua në fjalit ndryshme. Pra, e kuptova bravo, mendimin tënë. Bravo. Dhe unë falenderoj shumë. Dhe respektoj mendimin tënë. Faleminderit. Asgjë. Telefonata me mëngjesit, do të më bëj. Alo, me mëngjes aldo. Kush jeni nga Fizionio? Jo? Lumi jam nga Fieri. Ah, mi lumë. Mirë është që martesat jenë suksesme, jenë të mira. Ah, mi po të shë halla kështu, qartë. Pari, por në qoftë të se. Ti nuk e njerit për shtatë me keme vese, atëre ma mi vete me atë fëmi se sa me burë. Po jo, më jo, shiko. Nga që ka dëgjuar e vajzë, nga që ka parë, etjere. Po dhe në fundit do të dedikohet që karierës, se së gjë e keqe të dedikohet që karierës. Thot, më mirë kujdesin për të fëmijë, që atëri ndëroj të lajë me ndërë mbathet e burit, si ikë vla, jam rehat. Kësë halë e tjerë, burë e gurëmi që e thua. Pa, burë e gurëmi që e thua, kanë thënë latinët. Po, kanë thënë latinët, po është, në pak. Ja, din jetë pa pani kërkojnë moshatarët të mbështete në një martesë. Zemra, burë e gurëmi që e thua, tani lyhin thonjë, më saro. Po mi mirë, dhe ti lyhin thonjë, mund të lyhin do gjatë, to tani po. Është halë i këtu që, unë them për këta meshkuj, është gabimi më i madh kur bëjnë prova me gruan. Si prova? Është gabimi dhe është njeri mëshra i që nuk bën prova as me gruan dhe as me gotë, se janë delikate femrat. Me këtë bëj provaj? Kur dha? Si dali pa prova? Po tani ai në qëpëse ka ndrëmë ta marri, me e lëdhe 7 zane dhe nuk e merë. Po përse më sa marri? Po tani një sekundë. Ti kërkon një ideal ideal. Ideal që studion, që mëson. Ideal, s'ka sot. Po një sekundë pra. Pra të marroj shkollën, të bëj punën, pasaj të martohet, paka shumë. Po prova kur të bëj? Apo... Po mirë, prova kuptimin e keq fjalës, kështu le të bëj prova. Po si është kuptimi i mirë i fjalës prova? Kuptimin e mirë, do të thënë ta marrja, se që do. O, po s'është prova, po një sekundë, se nuk... po një sekundë, se nuk është prova. Po jo, se nuk është. Moj zemër, një djalë. Po si e karrierën e gruan. Nga shkolla, nga provimi i fundit, deri tek martesa, sa vite kalojnë? Po le të kalojnë ai, qoftë ka dashuri të vërtetë. Martesa, ajo. Po lëre më dashurin, s'po them për atë, po them për prova. Kur do bëj provaj? Kur ti bëj çefi atje. Po zemra tani se ti thua dhe këndosi bilbil, edhe ditë pa prova. Po si do dalim pa prova? Tani dy kungu në çefi os mbahen, do të bëj karrierën ai. Zemra, nuk po flasim për kunguj. Po. Tani mbaj dhe grua në shkollë. I bëjnë kone dur. Një sekund, pra, Moj, për bërë shkollën? Mos pëndërë mua betin. Prova kur të bëjë kjo. Se ti mbaroj provimin e fundit, martohu thu. Po, që të bëjë të shi? Të rri? Po, bëjë ca prova. Mirë. Ashtë prioritet për meshkuj, dhe vla, i lumë. U për meshkuj, të... Po për gotat? Edhe gotat? E ka shumë dhe vështirë, femra, Aldo. Nga e ka të vështirë? Në shto pozicion. Ua? Po, dhe është nga të vështirë të marri 1, 2, 3. Dhe sa mashku se ka nuk është nuk është problemi që femra ka të vështirë. Problemi është që nuk e lën gojë të rehat. E, nuk e dëgjoj me një gojë tani. Tani po ecin si bota. Po. Ma pëlqen, mbas fëmin edhe hajde. E qartë. Rrugë të mbar. Rrugë të mbar. Falenderoj shumë. Ah, gjithë të mira. Telefonata e mëngjesit.
Mirëmëngjes. Kush jeni nga Prishtinë? Kjo është Prishtina. Faleminderit. Jeva nga Vlora. U jete pa çabon ti? Mirë, faleminderit. Ha. Diçka për temën do ja thoja. Po po. Gjithse kush ka të drejtën e tij dhe përderisa fëmijët i lëm të lirë, është normale që vendimet e tyre i marrin vet. Mhm. Por unë jam shumë raste të tilla që me kalimin e kohës fëmijët nuk ndihen të lumtur. I bullizojnë. I bullizojnë jashtë matë, në për shkolla, në për punë, në për ambientet gjatë rritjes tyre. Përderisa në vegjël nuk e kuptojnë, por me rritjen mendoj se nuk do janë të lumtur. E kuptova. Ti mendon që nuk shkon gjatë kjo? Jo, atë fëmija rritet, sepse përderisa të dalë në jetë, do rritet, do vazhdoj jetën, po me më shumë vështirësi se za një fëmijë që mund të ketë pranë dhe nënën dhe baban. Ndoshta. Sa fëmijë mund të kenë jetën e vështirë ndërkohë që e kanë nënën dhe baban afër dhe nuk kanë një marrëdhënie të mirë dhe babai nuk e di dhunshëm se mund të jetë. Edhe për këtë jam shumë dakord, ka plot raste të tilla. Por kur vin nga një ndarje e ligjshme, mund t'i themi, ndoshta e gjykojnë edhe këtë pjesë që si ka trajtuar mirë apo diçka tjetër. Si është ndarja e ligjshme? Ndarja e paligjshme. Ndarja e ligjshme, nuk më kuptove. Nëse kam pasur dikur një marrëdhënie të njohur ose martesë, edhe me shë bërë diçka se bebë që janë ndarë, atër thonë, ka që pati martesa edhe... Po, mire, po... Ka vojtja për fëmijën është njësoj, zbetë që janë. Pra ne po them? Po, vojtja për fëmijën është njësoj, po që unë të shikoj një bullizim të te për te këta fëmijë që janë pa baba pranë. Që i disi pra ta të ndarë dhe pra ta të bërë pa një lidhje martesore. Mirë. Dhe përpara se të shkojmë te Albi, ju kujtojmë të dashur miq që për të luftuar vetmin, ne ju ofrojmë mundësi për njohje, për një kafe dhe vetëm kaq, pastaj ju dini vetë çfarë mund bëhet. I tillë ishte Zano, i cili ndodhi në një fshat të Gramshit. Në një fshat të Gramshit. Shikojmë pak. Nëse shikoni, rekomandojeni dikujt që njihni. Zano në doan, nuk është Gramsh tamam, po është në fshat të Gramshit, jo shumë larg. Unë jam Zana Çekrezi, në fshat e Lubinj, në qytet i Gramshit. Kam lindur dhe jam rritur këtu. Jam 63 vjeç. Jemi fijuar në 80-ën, kur në gjatë kohës kë ishe ushtar, mbarova ushtrin, në 83-ën jemi martuar, kemi bërë 2 fëmi, një djalë, një çup. Djalë është i martuar, ka 2 fëmi, çupa është në punë, punon në nërsim, në Gramsh. Djalë është i larguar, punon jashtë shtetit, ndërtus është dhe i Francë. Me gruan kam kaluar shumë mirë. Jeta në dha të papritur. Kemi punuar shumë që kemi arritur drejt këtu. Jo vetëm vetë, po edhe me të ndirën grua që kërë kujtoj, në dridhët zëri. Zoti, ne i mori para kohë. Jeta vetëm nuk është tyka. Edhe unë kërkoj të gjejë një grua që të shtyjmë këtë jetë që në kanë ngelur. Në gruan që kërkoj të gjejë, duhet jetë një grua e sinqert, të më dimojnë, të ndimoj, për të kalur këtë pjesë të jetës që në kanë ngelur. Se vetmia është shumë e vështirë. Vetmia është një burgë për mua. Ky pra ishte Zano. Ky ishte Zano. Ndërko, të dashëm iqë 069-221-003. Jemi me Albin në Vlorë. Albi, mirëmëngjesi. Prandëtit. Mirëmëngjesi Aldo, mirëmëngjesi Albana. Ha. Sot me një kohë të bukur në Vlorë, po shoh dhe shumë njerëz që në mëngjes kanë dalë të bëjnë atë vrapin e mëngjesit, si thon, apo dhe shëtitjen e mëngjesit. Ecje. Lum si ju. Por normale, po shifja dhe sot Aldi dhe sot Aldo, një trafik i papar që në pikë të, domthonë orët e para të mëngjesit, domethënë, dhe në vazhdim. Ku shkojnë? Dërsa, po janë ata që shkojnë në përpunra, po shkollat, sidomos shkollat, do më thënë, bëjnë atë trafikun, se të qojnë fëmijët, po dhe rrugët janë të ngushta, edhe bëhet ai lloj trafiku aty. Aha.
Ndërsa ditën e djeshme, Aldo, fillon me lajmet, pas një kontroli policor, një vajze është gjetur më pak se 1 gram kokain në makinën e saj. Por vajza jetonte prej vitesh në Amerikë dhe i dinte ato ligje, domethënë e kishte i përdorim vetjak, por në Shqipëri kjo nuk njihet. Në momentin e pasaj e kanë marrë vajzën dhe e kanë shoqëruar në komisariat aty. Në Shqipëri mund të shpjegime të mëtejshme. Mund të mbjellësh tonelata me kanabis, po të kapësh 1 gram mirë, ajo është gjithmonë. Me 1 gram ose me 1 cigare je brenda, ndërsa me të tjerat pasaj maksimumi 1 muaj edhe. Qartë. Je i lirë. Dgjoj, kjo gota xhamoshe kishte më. Më thuaj. Po vajza diku te 25-26 vjeçë. E vogël, po. E vogël ka qen, po që domethënë edhe ajo eksperjenca ardhjes nga Amerika këtu me këtë, domethënë i krijoi një problem. Të merrin qafë Amerika. Jo të vogël ata qojnë, po. Të merrin qafë. Pastaj çfarë do bësh? Ndërsa dy dije Maldo kanë vënë bast me njëri tjetrin, duke vënë në sherr 200 e tyre të racës pitbull, por që do kanë marrë me qafë edhe një person i cili ka qenë aty. Në momentin që çunat i kanë vënë qend, domethënë të zieshin me njëri tjetrin, njëri prej tyre i ka shpëtuar nga sigjili dhe ka kapshuar një person i cili ishte duke ndjekur shfaqjen. Normale me zia ka nequr atë qeni, pasaj se kafshimi pitbullit thonë, nësë nuk e kemi provuar, si i thonë, që është shumë i keq, do më thënë, nuk të lëshon kollaj. Në moment e këme zia ka nequr dhe të riun e kanë dërguar pasaj në spital për mjekimin e mëteshme. Dërsa ditën e djeshme aldore, rreth orës 8, në momentin që ne ishim live këtu, një shtëpi është djegur rreth të zonës, do më thënë, të plazhi i ri, le ta quajmë, do më thënë, pa kilometra më tutje. Dhe, po, është djegur shtëpia për faktin se në shtëpi ka qenë një djalë rreth dikute të 20-ave, por ishte i sheti me, le ta quajmë, probleme mendore. Dhe familjarët i kishin lënë vetëm për momentin dhe aty kishte marr flak shtëpia, domethënë kishte lënë edhe gjellën e zonja e shtëpisë në atë dhe ishte djegur shtëpia. Po sigurisht domethënë vetëm thjesht dëme materiale, jo me njerëz. Ja legatore. Hajde djesh ato. Po hajde djesh ato. Tjetër shoku? Ndërsa në Vlorë, Aldo, po dynde njerëzit vetëm në për autoshkolla dhe në për ambulanca për të bërë patentën para se të ngrihet çmimi, Aldo. Po, nuk e ke ide, po ish... Do ngrihet as do ngrihet, po ish... Po tani ngrihet, nuk e di, ta e kanë marrë vendimin që ta bëjmë edhe në qose ngrihet të patën të jemi me patenta në përduar, si tha. E qartë, e qartë. Por një dyndje pa par, por ama kishte e qef, do më t'i shikoj njëzit tek pristi në radha tje. Kishim ko pa i par to grumbu njëzit, si tha. A ka marrë mali për radha, këtë drejt. Pasaj, të ku? Ndërsa një aksident është bërë ditën e djeshme Aldon në një zonë rreth, në një lagjet në Skel, në lagjet të Vlorës, ku një zotri, do më thënë, besoj duke qenë i pirë ose i dëur, dhe ka goditur një shtyllë. Zotria, do më thënë, fajnë normale dieta që ka pasur shtylla, po që zotria ka marrë vetëm disa plak të leta, do më thënë, duke u qarë pak të kë pjesa e balit. Ajë të shkuar, ajë të kemi të shkuara. Kemi dhe një lajmë tjetër, Aldo, cilë kohët e fundi është bërë problem në këto pjesët e shkollat e gjimnazë, do më thënë, dy quna, dy adoleshendi janë zënë me njëri tjetëri, ku ka goditur me mjetët të forta njëri tjetëri, njëri prej tyre është shoqëruar në spital, për fatin se ka marrë disi plak të rënda, le të quajmë, dhe sheri ka nisur vetëm për fatin se njëri prej tyre ka gacmuar të dashun e ti, duke marrë në telefon her pas here. Dhe aty ka nisur sheri, do më thënë, ndërmjet çunave, por përveç një djali, do më thënë, që ishte se bebi i sherit, por që ka ngellë dhe një çun tjetër i cili është plagosur kosë së kodi, së është futur për t'i ndarë çunat, dhe atë ka shoqëruar në spital. E qartë. Pra natyre qetë, me që po shofëm. Nuk ka ditë në Vlorë pa sherë. E, po mirë. Sherë i përbukë. Tu natyre qetë, njerëzit vazhdojnë akoma atë shëtitjen e mëngjesit dhe më pas me një kafe. Urime për emisionin. Gjithashtu. A, Flori, gjithë të mirë. Telefonat a mëngjesi? Alo, mëngjes. Ku sheni nga prisni? Alo, Elioni nga Tirana jam. Elioni, mërë Elioni. Qa bona? Ja, qovë, qa bona. Mirë, më mirë. Hamë, Elioni. Një, për temën dhe shumë e foli që. Menimi është, të më thoni gjithë së cilit individual. Absolutisht që ka drejt. Okej. Absolutisht. E para, dhe e dyta, të shimë, neve po shovim,
Po, po, në këtë kohë që ka sot, që nuk po shofim më martesa më plak, jo fëmijë. Na ka marrë molli me pa i dasëm në rrugë të Tiranës, e jo të shofim më që po bëjnë kalamo edhe ta marrin, më kupton? Dasma tani i bëjmë me helikopter plak, s'ka më kështu nuse me kare, me kare e me gamora siç. Jo, jo, të koman të jo, e kam prizmin e përgjithshëm, domethënë, nuk po shofim më dasma, po shofim thjesht bashkëtesë, martesë, asnjë gjë më tepër. Më përpara ka qenë e familja tradicionale që mbaj, dhe më thonë, familja, fëmijët, e qa ishën. Se e thash, për shemëll vetë në familjen time jena 4 fëmijë. Edhe desha të soja këte, dhe më thonë, që gjithë të cili kanë zjedhen individuale, po edhe i fëmijë për shemëll vetëm nuk mund të alesh të pëse nese pas nese e supozojmë të shi. Po vërshqish që do një fëmijë ndahet, e mban fëmijë, nuk e do bashkotin është. Po, u mendoj, dhe më thonë, që gjithë se cilje e ka vetët e zjedhen e vetë, mund të zjedhë si femra, si mashkulli për shemë, që... Mashkulli pa, pak si kletë, po nese. Po jo, nuk është, shikaj, e disi është punë, problemi është që e do, ashtu e do zjedhen, për shemë, femra e shef vetën më të lirë, sepse me ndonë që e ka martohet, nuk martohet njëri ju për fëmija, no, Aldo, në datë parë, sepse ka njerës që martohen dhe nuk kanë fëmija më plak. Kam një shokun tim që i shkreti ka 8 vide, nuk du ta përmene emrin, se për arsyet privatësi. Ka i shkreti 8 vide, të dy burë e gru punojnë, kanë familje, nuk kanë fëmijë me dhe. Edhe kur vje puna më funë fare, thonë që a kemi dhe ne i fëmijë, dalim pinë kafe si gjithë, thonë nuk kemi asë që pakër një fëmijë se i gotë, fëmija është dorat për i Zotit. Zgjedhemi individuale, nëse ndahet pasaj, ajo femra, ose mashkulli, edhe banë, thot, ta kem pina. Por mendimin tim nuk ka si gjo të keqe, unë po të kisha vajzë, për shembull, dhe po të martoje dhe të kishte i fmi. Normalisht dhe ta pranoja, Allah, sepse është zgjedhja, nuk pare gjukohet farat, edhe fmija im të ishte. Pra, ti thua që është tjetër gjë kur martoje dhe ndahet, dhe është tjetër gjë që ti nisesh me këtë qëllim, që jo, dhe du t'jem vetëm. Jo, sepse atë e zgjedh vetë, se ajo nuk martohet për ta pastaj varet si të vjen jeta. Ajo konga ke pasvu një këngë, nuk më kujtohet në botë, vëlla, me thonë drejtë, një këngë nëpërmjet baba dhe bi në anglisht. E ke pasvën dikur që ku dëgjon, po tani gjoshin shumë prindër këtë këngë që vije ti më përpara, a father and daughters. Nuk e maj men, nuk më kujtohet, po kongë ka qenë që ka vite, nuk më kujtohet të shi, po nuk, e kam kërku në internet, nuk e kam gjithë, në thonë, se e vejnë makinë të akën e shkurigi rrugës. Ky ishte mendimi i më plak, për temën, do më thonë. Plako, u të falenderoj shumë për telefonatën, vërtet, edhe kënga... Do të trujt, bërë. Kënga që ti kishe merak, pa. Fathers and daughters never say goodbye. Ah, rof, trujt zotë i modë. Michael Bolton, my man, never... Michael Bolton, father and daughters never say goodbye. Never say goodbye. Po ja e klikoj. Po ja do ta hap tani atë kastofonë makinës deri në fund ta ngjoj. Bëjmë Shazam që ta dish. Mirë vllai? Po, faleminderit. Mirë. Të dashur miq, kudo që ndodheni, vazhdoni për të prenotuar, ha? Në 2-3-7-8-5, njëkosisht mos haroni edhe mesajet tuaja në 069-20-21-003. Pra nxitoni sa më shpejt, sepse çohen gjithë nga gjumin dhe pastaj bëhet dy në madhe. Ndërkohë, i bjet kemi shumë pak momente publicitet për të rikthyer përsëri këtu në studio. Nuk vonohemi. Erdha. Ja, ku është? Eci, telefonata e mëngjesi. Mëngjesi. Kush jeni nga pjesë ti? Unë jam Ana nga Tirana. Ana, së bëmë. Mirë. Lidhur me temën e sotme, do isha shumë dakord me këtë, me variantin që vajza normalisht duhet ketë një punë shumë të mirë, të ketë ardhurat mjaftueshme, dhe se jo, të kishe një fëmijë pa problem fare, mjafton që atë ta rriste ashtu siç duhej. E mira do ishte që të kishte dhe bashkëshortin shumë të mirë në qoftë do ishte e mundur. Po, ka me zemra kanë marrë ulti. Por sigurisht, të desha toja me meshkujt e sodhëm, të cilët janë shumë të papërgjeshëm, jo të gjithë, kuptohet. Tre fundit. Më mirë ta rrisësh vetëm e ta rrisësh mirë ashtu siç duhet, sesa të japësh drejtimin e gabuar. Me ç'po kuptoj unë?
ti ke një rreth shoqëror ku minimalisht dy janë kështu, dy goca flasin në këtë mënyrë apo jo? Po. E marrësh. Patjetër. Edhe ti je në krahun e tyre, po. Apo jo? Po, patjetër. Ti vetë je martuar? Jam. Me dy fëmijë besoj? Patjetër. Jam të rritur fëmijët. I ke të rritur? Dhe si shkan ardhë kohë tani, diskuton ti me shoqet, valla i mja ashtu është mirë e bëni, i thua ti. Po. Pyetja është, mos është pak egoizëm kjo, apo është krejt normale që një gotë që punon në një që, besoj një nga të shoqet e tua, pra ka të ardhur atë sigurta, deri diku, pa u lodhur shumë, dhe preokupohet për atë fëmijë, pra i bje lapsit dhe i bje tamam. Apo jo? Po. Kjo, është pak egoizëm? Po. Pak mund të jetë pak egoizëm, po... Si shkanë ardhur kohët? Si shkanë ardhur kohët, është më mirë pak egoizëm i tillë, por që është për të mirën edhe të vajzës, edhe të pasardhësit. Mos ndoshta kjo shoqja jote, lidhen e fundit që ka patur, është ndarë pikërisht për të arsye, sepse ai merre më shumë me punën, se sa me shoqen tënde, për shembull. Po, çdo gjë ndodh. Çdo gjë ndodh. Jemi në një shoqëri që nuk është vetëm se merret me punë, do ishte gjë e mirë që kjo gjë e mirë në kuptimin, shumë mirë do ishte që njeriu të merrej më tepër me punë, po e keqja është që më tepër merren me gjëra të tjera, me bardhësira pafund që ato do ta dëmtonin më shumë e qartë. Edhe bashkëtesën dhe fëmijën në të ardhmen. Njëra nga shoqjet e tua mos është pak shtatzan me in vitro? jo. Akoma. Po që ka në plan, akoma. Me që po shofun. Po, gjë gjë është e mundur të ashtë në të kora që po e po, sigurisht, dhe të ju diskutoni atë si filani, për bukurie, është apo e gjenë, e qartë. Absolutisht. Mirë. Kjo është temë që diskutoj, për ndaj e hapëm si temë. Pa tjetër. E dashur të dërë shumë. Gjithë të mirat. Ok, zërët se kam para syve. Ok, shumë e tjeshtë. Tere, brana një mëgjesi. Kushini nga Prishtini? Shega nga Ura Vajgurore Berat. Shega, po si e? Mirë, faleminderit ju. Faleminderit. Për gjithë stafin që jeni aty. Rovë shmotër, faleminderit shumë për te. Urë rovë. Ta për temën e shumë e bukur. Shumë. U ka si familja. Sa do të kesha të ardhra, prapë familja është shtrengë. Burë e grua. Mishë e tua. E ka thonë dy kurë, po tani s'ka më mishë e tua. Pastaj hallet, jo dhe markës djalin, jo gocën, kështu unë jam gjyshe mi gjitha, i kemi kaluar këtë gjera. E, po të thua kështu se i kaluar, prandaj. Prandaj, duhet një familje regullt. Kemi respekt e Aldo për këto temat, kaq më të bukra. Rovë shmotor, faleminderit shumë, gjithë të mirat. Kemi edhe këngë. Telefonata e mëngjesit. Mirëmëngjes, telefonata. Mirëmëngjesi. Kush jeni nga Prishtinë? Nilda, nga Lushnja jam. Nilda, ç'a bën ti? Mirë, si jeni ju, na kënaqem me këtë çunë atë Aldo. Tani jam bërë marshalla. Tani jam bërë burra. Mirë. Burra ka bërë. Unë kam qenë, kur këta shkëlqenin, unë me motrën time kërcenin si të smendur, a dhe shoqë të sot të mi. Normal. Adoleshentët e dymishit. Po, bravo. Kemi adhuruar shumë këta djem. E di, tani adhurojnë stresin. Doja të thoja diçka edhe për temën, por më përpara doja të përshëndesja për këta të vetëmuarit që ju e keni gjetur mënyrën për t'i nxjerrë aty, Aldo. E kemi gjetur mënyrën, është pak e vështirë se nuk është e di çfarë ndodh, nuk është problemi te këta. Problemi është te fëmijët e tyre. Po, jam fëmia. Se ti e kanë shumë problem për ta kuptuar. E kanë shumë problem për t'i kuptuar prindrit. Jam fëmia e një prindi të vetëmuar, tashmë për 16 vitesh kur mamaja jonë na la. Babaj, 59 dhe atëherë kishte kategorike që nuk mund të jeton dhe dot me njëri tjetër. E qartë. Dhe sot që në shohë që është penduar pak që nuk ka vendosë për jetën e tij. Të timin sinqertë, nuk bëhet fjalë për një marrëdhënie dashurie, se tani okay. Duket sigurisht dashuri, po në fakt bëhet fjalë për një partner për të kaluar vetmin. Pra, nuk është se zonja në fjalë do zëvendësoj nënën tënde apo bashkëshorten e babait. Nuk bëhet fjalë, ajo nuk zëvendësohet kur, never. Jo, ne si fëmijë e ishim dakord që ai dhe në qoftë do vendoste që të nisë të bashkohej me dikë tjetër, ne do ta pranonin, po ai atëherë nuk donte. Sepse ai nuk është shruajtur nga Juve. Atë, jo. Ai shruajt dhe nga rrethi i vet.
shoqëria, nga miqësia, shokët, familjet, mentaliteti që ishim dhe në fshat, dhe që i thoni hëngërt mortja, burr plak do femër. Pra, shkoj si gjykojnë, hëngërt mortja, burr plak do femër. Po. Në fakt, ai kërkon një femër, ai kërkon një partner për të kaluar jetën. Ai kërkon një shoqe. Dhe sëmundja më e madhe këtij shekulli motra është vetmia. E shikoj ashtu sot edhe them, pse nuk kam këm ngulur që ai të kishte dike në jetën e tij. Dhe më të qenë shumë që dalin ata zotrinë dhe ato zonjat aty se të pak. Dje është takuar Kozeta me Petron. Unë tani nuk e di nëse ata do vazhdojnë bashk. Se tani duket sikur mbaroi muhabeti. Jo, nuk është e thënë, se tani në mosha e tyre ka kërkesa, ka teka, ka kanë të drejta pa diskutim që kanë drejta. Do të jenë mësuar për një kohë gjatë vetëm. Eksakt. Ja, ma shipe pak, meqenëse e gapi televizorin. Do ta shikoja. Nga ato inxhinieri më duket. Jo, e ke hap televizorin? Hapur e kam. Dëgjoj me telefon dhe me figurën e televizorit. Shipe pak. Okej. Okay, okay. Takimi Kozeta dhe Petra. Ja ku janë. Shipe çik. Kjo është Kozeta. 6 ca vjeç. Ky është Petro 72-73. Dëgjoj pak dialogun, ëh, se është shumë e rëndësishme. Kozete dashur. Kozete dashur. Më lejo të thonë dashur. Patjetër, faleminderit. Faleminderit. Shikoj ka vdek gruaja në 2003. Unë nuk jam afruar asnjë femre. Unë 22 vjeç. Tentova të martohesha, më thonë vajzën, por nuk e turpë. Do martohesh ti pjesë vajza. Ato me ndonin se të më shërbi. Respekt dhe edukat, ekson, te fëmija. Dashuria me buku që është bure grua. Nuk duhet të ndryshon e akoma këtë mendjen. Është e kaluara që... Po bërë një gabim, hiqin e mendjen. Po si ta hiqin mendjen dhe shinë? Hiqin e ti s'ke mosh. 73 vjetës të hiqin mendjen. 73, edhe 173. Sa vajtë ti? 73 dhe më dhenë, unë 67 jam. E nuk duke, me di. Po, po të them. Jo, këshu e mirë. Faleminderit, e di. Je femër. E di. Ja femër dhe më dhenë, për qënë janë dhe femër nga brënda për qënë. Je femër për të parë. Edhe për qënë, dhe më dhenë, për shpi jam të mamë. Sidomos për shpi jam të mamë. Për shpi jam shumë e pasë. Faleminderit. Ko, si e kaloni për shumë këto ko që jetoni dhe vetëm? Unë dalë në mëgjes, shko bëjnë e pazar, ke pazar i ri, sa atje kam pas shpinë, ke shko nga kuqe. Unë kam pasur dhimje shpirtërore, dhimje fizike, dhe dhimje mendore. Për forcë. Për forcë se ti ke pas edhe vdekje. Ajo është e rëndë shumë. Ato janë shumë të rënda. Shumë të rënda. Se edhe unë e hoqa me burin 3 vjeç. Edhe njëla vetëm. Edhe motrat. Nuk të shikojnë me sy, e di. Më lanë vetëm. Vetëm. Vajza ka dhënë shpirt me duart të mia. Njëla spitaleve, gjersa i dhimë se isha të gjithë mjekve. Kush më shikon të mu qante? Se hiku 35 vjeçe. Mashallah, sa e buku. Mashallah. S'pat e pat. Unë po të them me sinqerita, ta shikosh vetën tënde, me sinqerita, hiq që mendi nga gjithanët. Shiko vlerësimin e vetës tënde dhe jetën tënde më të pasën dhe jetë jote që të qeshi buza. Mos të ri buza për bosh, do më dhe mos qesh. Po të kesh lumëturi në jetën tënde. Kozete dashë, në qëse ti je zonja që mua të më rikëthesh busqeshjen, Allah t'joftë. Unë të këtë rritë busqeshjen, në qëse të më dëgjosh, botë që të shkosh dhe akort me mua. Ajo. Me mua s'duke shë asë i përbërë. Këtu komandojnë bura. Mua nuk më përqim asë komandimi i, asë komandimi tjetë. Kozete dashur. Mua nuk më interesonë do më komandosh ti apo jo. Unë duaj që ti të më duash e maroj. Bravo. Unë dështi, do t'i them vajzës, kam gjetë një grua
që më respekton. Neve, në Italin nuk e kemi punë fare me kalamaj. Ja që i kam studuar dhe unë i kam parë. Por kërë u martuan, i lavën duar me maman e me babaj. Sepse, babaj tyre nuk është, do më dhe në italiani, ishte kërë shqiptarë. Bajte, me gjitha të unë... Po kërë shqiptarë e zjauke? Nuk e di. Asë më intereson. Unë kam qenë 21 vjetë që i jam darë unë. Kërë isha ere shumë, i kisha shumë të gejnje. Dhe i kam quar ati, i ka rritur ai tjetëri. Unë me ndoha. Dhe ke simpatin tënde. Unë kam simpatin time, pra ne duhet bimi dhe akord të dy. Këte Petro i shikon për para, këte duhet shikosh gjithë kohë. Rova të i laj vetë. S'ke punë, ja jam vetë. Një minutë. Enë të i kam lërë vetë. 18 vjetë, i kam lërë vetë, i kam lërë vetë. Ata të regulojnë vetëm nga unë, po shumë të sigurua që jam se jam e detyruar t'i bëjt dhe më përqim pasërkia jashtë mase. Dhe bërë që të bimi dhe akord, si për tangme, për pime, për lare, për shplare, për maveshe, do të dalësh, nuk do të dalësh. Unë do dalë me ty bashkë. Ha, falem dhe. Dalim njësë, dalim. Dhe akord. Dojmë i gjiro. Dhe akord. Vetëm, ku do shkoj vetëm? Ku do shkosh? Kete drejtë, po që jo, i bluon të gjitha. Si për zjuarësi, si për bujti, e si për tashme. Mendoj e mi. Qofë se ne bashkjetojmë bashkë, automatikisht mua do më shtohet jetëm. Se kam një njëri në shpi. Pa tjetër, atër për te me dhëmë ty. Do më të rëgosh. Atër për te. Do më të rëgosh një plavë të imut më zhe gjumi. Ti tjetër shirë të shkohë për shpi në ty. Pa tjetër. A? Më përlote, Aldo. Jo, se shpun aty, se shpun aty. Ata janë të mamë sinqertë. Po. Dhe doja shumë që i zëtria të ishte aty në atë vend. Nuk e dim, nuk i ngasim dot, sepse zdojmë të imë nësaj pune. Për nëtishmë është që filluan të takohen, ndoshta mund të mos bëhet, ose nuk është e thënë të bëhet. Edhe, po, edhe të... zemrat e atyre duken që kanë mbetur akoma të reja. E, kjo është pak e diskutueshme, atë janë zemrat lodhura në fakt. Ndoshta dashuri do ndjejnë për njëri tjetrin. Nuk besoj, e di pse, sepse këta janë dorëzuar vetmisë. Pra është vetmia që i bën të dorëzohen. Po. Është të mërsh për kja. Edhe kur shikojnë diçka që u afrohet një njëri që të mund të flasë, mund të shprehe, nuk duke... Ka që ka nevoj. Kështu që unë duhet të mirë kuptuar. E dashur, unë falenderoj shumë për telefonatën. Faleminderit. Dhe të gjithë të mirat dhe shëndetin. Kjo është shumë e rëndësishme. Faleminderit, shëndet dhe për ju. Rozë, më faleminderit. Ndërkohë, miqtë e Kesha, vazhdoni për të prenotuar në 247-825. Njëkohësisht mos harroni edhe mesazhet tuaja në 069-40-41-003. Nxitoni sa më shpejt. Mirë shumë. Ora ka kaluar nga gjithmonë, sigurisht ka u bë goxha që ka kaluar. Megjithatë, ne prapë jemi dashur miq në 247-825. Shumë pak momente bukuritet për t'u rikthyer përsëri këtu në studio. Ndaj vazhdoni, siku nëse tam prenotimin tuaj, 247-825. Shumë mirë. Telefonata në mëngjesi. Mëngjesi ja dom. Kush jeni nga Prishtinë? Qazimi nga Tirana. A më? Sigurisht jo. Mirë vallai. E, para se të flasë për temën, i gjoj interesant dhe për qesh. Pa që do arkënë shumë një për murit, ha? Jo, më thotë që unë i dje, dhe. Në situaj për qazimi, për gjoj për babë në vetë. A, mërë babi, thoshe, o, shidi, po kush o shidi? O, të shumë një qazimi, të thoshe. Shë brezë, ndoshta nuk e njofin. A? Nuk e një frinia, jo? Por normal, s'ka gjithë të shumë. Ta shi dy fjallë për temën. Ojer. Unë mendojë, i sësoni familjes është bërë një burg të... Jo, pse? Për shoqërinë, ku dhe ode, jo. Është bërë një sklavërie e pa ashtu, dhe më dhe pa dëshirushme. Aty ke e familja ndryllet dignitetin, ndryllet karakterin, ndryllet tipi, këta ode, ja. Liria është me gjitha, Aldo. Pra nda nëllë këj fenomen sot, për shumë, sepse nuk e durojnë do të familjen. Baba vret birin, biri babën, goca vret njën. Kjo është, po është edhe tjetra, kur s'ke pulën hasorën. Pa prit prej herë të që të paroj unë të herë. O semafori ke unë të shi. Kështu që e thot shumë bugur një, sot që do një gëzim tush e thot, ne jene shëqëria vlerave,
Dhe ku ka më mirë se liria, liria nuk ka vlerë, ose pa smushme, familia është bo shumë argaike. Se alanem kone komunizmi gjithoshin, gjore, shive se familia është mitë gjitha, ta respektosh babën, nonën, lajnë, modët, i dush njëzit, ala me këto konceptet dhe esim ne, shu që shokiria shqiptare ti, që bënë, ka evoluar në kohë. Qarë putim, se rëzishtë ke? Se rëzishtë e prapa, a flasin për lirinë. I fe, diskutush për barët, ore, tani, shiko, gjua shkon ku të më dhëmbi. Po i gjëmë nuk o puna gjuës, është puna jetës, është puna realitetit jetësor, më aldo. E qa me qartë? E? Mos ke gjë me qartëi? Unë për qartë. Unë kam gjeni madu në kam rëcumë, njëri e mbi të shkallë, që? Aldo, se ke i din, ta ndjesh vetën të lirë, nuk ka gjë më të bugër. I dirë në shkuptim? E? Në shkuptim? Kuptim në lirisë, ma. Një lirë për qartë, ako zemë. Një njeri ju je pjede për lirinë, pasaj për dashuri. Për lirinë je pjede në usha shpone. Më falë. Prandaj e lidha unë edhe me familje, familje e ndrydh njeri unë. Oh? Po, e trasëmon, nuk e bënë të evoluj për para, e bënë i cikë si primitiv. Po, do më dhe në tipet, ku e ndjerë primitiv, ta më në thamon? Si? Ti e ndjerë primitiv? Po jam Allah, unë jetoj me jetën mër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 
mos harroni gjë, mos më ke asgjë. Po jamë me pjesë shoqërisë më Aldo. E çfarë çapo, sigurisht, sigurisht. Po e un marr prej teje sepse ti je shkallën për shembull intelektuale që superiore ka ka si me ti. Po çike këto muhabet më. Ti do të them seriozisht. Po ja, mos i gjë, çka mbi trin s'kan dyqan tha, e ditë shprehen e bukur franceze? Çka mbi trin s'kan dyqan. Po bra. Do ta dish mirë të shprehet. Ju që keni po pazar të mapo dikur. Ha? Të mapo. Kanë drejtë, kanë dyqan. O e, ose kanë zingoni. A më s'kanë zingja. Tani problemi është njeriu në momente të caktuara të jetës sigurisht që arrin të shqiptoj fjalë siç thotë ti, pa diskutim. Se ka ufe, pufe, ça duash. Por në thelb, dako? Gjëja më e shenjtë është familja. Ara, për Aldo ti me këtë koncept të komuniste? Jo, s'është komuniste, është fetare. Për shkak. Ligjo ke pati që njerëzit dajnë e martohen ka 100 herë më vakë në jetë. Do të bëhet. Për qenë sinqert, 100 herë s'kam pa. Ej, ja kam pa un, Aldo. Kam lexuar me vënë një herë tek Serbia. Ishte i gosë i kërkote, atë sinë të fëmis nuk e gjetë dot. Shko, nuk ka vetëm në Serbi, ka në Brazil. Që dhe Brazil që është? Po nuk është se është, janë gjarje që ndodhin. E, po e blej bilet avioni për që e dhe. Madje, si shkanë thonë edhe, si shkanë thonë një kolege ime, bëhen e filma. Që si, bëhen filma? Pa jam aja filmi, filmi ka i burim të që se konë zbode, nuk është stesh vetëm fantazi. E qartë. E mirë, ti po shio ke beqarodiku me që pa kuptojo? Pa që pjuda e liria një gjitha. Qa të bove lirin të atë të kodë për mua betë? Qefe, qefe, bo dërvishi, thot, pjera ki, allok pa mishi. Aha, dhe me rakime mish po, dakor, e kuptoha. Pra ti e rakipa e dhaqe. Ja, ka dytë e sigur të më qeka. Pra ti po shion lirin e pajdaqes. Ja, ja, ka dytë, sigur të më ka i shprej e pjeshe kjo, ka i kuptim pjeshe. Lare, lare, më se thuj. Mirë, vlajet, fa nërojë shumë. A, e të rojë gjithë mija, qatë. A, e të gjithë mija, gjithë mija, sigurisht se kishe seriosisht, po të galat. Pa, pra, pa. E marri me skonto. Dukë nga mënyra të qeshurit. Me skonto nga 30-70%. Mirë, jemi me telefonatën. Mirë mëngjes. Mëngjesi. Kush jeni nga Prishtina? Anisa nga Tirana. Anisa, si u kthive ti? Mirë, ju përshëndes për emisionin. Rosh. Desha me fol për temën. Po. Si temë shumë e bukur. Aha. Na ke prek me ato këngët që thonë aty. Po pse prek këtë mi? Atë vajzën e vogël dhe me atë babën e vet. Ah, bash, okay. Ishte një person që e nxori pse më mund si doli më veti, po valla po. Po. Edhe unë isha duke u ndjekur dhe me së drejtën u preka shumë. Po ti pse u preke? Nuk e di. Mhm. Është kokë. Kështu ndoshta jam nën vet, kam dy valla më të vegjël edhe. Bashorti se keni, ha?
E kam, e kam. Ose më preme, okej. Ja, ja, ja. Nise, është tem, këngë me tem tjetër. Ti more për temën, besoj, apo? Edhe për temën, po. Temë shumë e bukur. Aha. Mendoj se familia është bërthama e shoqërisë. Po mi, ka edhe ka drejtën vetë. Mendoj për mendimin tim. Mm-hmm. Se ti familje shëndosh edhe shoqëria do jetë më e mirë. Jo familje shëndosh, është prej gabim, familje shëndetshme. E shëndetshme, më falë. Nëse e shëndosh, ullë. Nëse është një familje shëndetshme edhe shoqëria do jetë më e mirë, mendoj. Okay. Ndoshta. Po edhe kjo ka të shëve. Aty fillon në familja, ndoshta fillon. Mm-hmm. Gjithë shka. E qartë. Mirët, unë falenderoj shumë zemrën për telefonat. Ju përshëndes shumë. Shëndet. Telefonata ime mëngjesi. Mëngjes. Kush jeni nga Prishtinë? Unë jam Vera nga Tirana. Vera, si të kam? Mirë, si e ti Aldo? Ja, shifë. Të ndjek me knajsi gjithë do mëngjes. Aha. Dhe me të drejtën, ne që jemi në moshën e tretë, me zorë presim që të hapim televizorin edhe të shikojmë. Mm-hmm. Tani unë mora shkak nga pas takimin e atyre dy. Ah, okay. Të, edhe me thënë të drejtën, më kujtua se nuk e kisha ndërmend të merja sot, po më kujtua dhe mua babai im. Mm. Në vitin 79, mamaja ime ndroi jetë. Okay. Dhe unë isha 26 vjeçë. Aha. Kurse babai im ishte 66 vjeç, po ishte i mbajtur. Papir një aspirin. Ishte shumë i mbajtur, lëviste, energjik. Dhe njërzit, në basi i disha maja, njërzit që unë u martova në atë periud. Dhe babaj im ngeli në mes 4 murave të shtëpis. Kështu që vinte në një dhe të i thoshte që të martoshe, të gjente një. Babaj në asin më në nuk pranonte se ashtu ishte mentaliteti dhe koha që të mbyste. A ma nevoj kishte? Nevoj kishte. Aha. Ta dërman. Dhe unë bile, isha dhe unë sajtore në këtë mes, dhe thosha, baba im të martohet. Që është kjo mua? Ani të unë shqipësha, kisha burin tim dhe familjen tim dhe isha në shqipin tim. E qartë. Dhe nuk e pranoja kur se si Aldo që mund të martohesh baba im. Qa, tani? Por tani, baba im rojti 13 vjetë vetëm bas tekes të mamas. Dhe në qoftë se unë do kisha ngullur këmbë që baba i të martë t'i gjeja një grua, një shoqe që t'kallon të pleqërin, një njeri që të bisedon të. Sa do që unë i shkoja, a i prap vetëm ishte. Hmm. Dhe unë them që dhe jeta i ti do ishte shumë e mirë, edhe jeta do kështë zjatur më shumë. Nuk do kështë dhe kur shtavi a i 79 vjetë zhvish, do kështë jetuar edhe më shumë. Me pishmane të tila, do me thonë, pishmani qonë, pishmane, stërhëllohet e stërzjate, po sikur kështu, sikur ashtu. Ajo që ndodhi. Do me thonë, baba jotë nuk është i vetëmi, mos harrote, s'ka qenë i vetëmi. Sa janë... Sa e ka. Ne kemi dëgjuar. Tani, nuk bëhet fjalë për qënë sinqertë për një martes, sepse në moshën që janë këta, më të e për nevoj kanë për një shok, për një mik, për që kënë bjërë dy fjallë, se sabë në kuptimin e vërtet fjallës martes. Për një grua, a i zdo ndonë dhe grua në atë moshë. Moj zemër, quaj shoqe, mëse quaj grua. Një shoqe, një... Një bashkëtuse, një me të cilën... Një bashkëtuse, një njëri të shkëmbente. Me të cilën... Një mua betë jeton, të pinte një kafe. Nuk është thelbi për të bërë dashuri, se këtu është gjithë menaku. Po. Problemi është, janë personë që janë vetëm, dhe vetëmia nuk është më romantike si dikur që bënin poezira apo këshu, apo nga to rebelike, dhe temi i vetëmuar, apo eremitike, s'pëgjit fjallën e duhur. Vetëmia është smundje. Vetëmia s'avjen dhe përbëhet smundje. Ndaj, kërkoj me zemër që të mos paragjikohen pikrisht ta persona. Lloj reagimesh në rjet. Okej, plaku për femër, e këtë që janë të budalli gjithë, po me gjitha të, si vëdhe fajtë se këshu janë rritë tani, se këshu është kjo vënd, sa të bësh.
nuk bëhet me çelës. Problemi është, është e shpreha, mos i raft kujt vetmia. Po, po, po. Ka gjithë të gjeja. Ndaj dhe ju, edhe ju si fëmi, prindrish, si ka me ty, për them ju, si ka me ty. Duhet mirë kuptuar, nuk keni një gjirë ndorë me zgjat jetën, por të pakten, përmirsojni cilësin e jetës. Kja bësh në qikë më të mirë. Pra. Më edhe shpinë të mos e ketë si ferë, po të kur qkoj në shpinë të gjeni njëri një gjë të një ngrosti. Shqy që, kjo është arsyeja e hapjes së kësaj, e rihapjes së kësaj rubrike. Nuk është për dashurinë mes dy pleqjve, jo. Është për çfarë dashuri do kesh mes dy pleqjve, Aldo? Tani krahasoj shpeshherë dialogun që ti pe me dialogjet e të rinjve të programeve të ndryshme, domethënë. E krahasom këtë dialog? E vëre? Po. Shif që nga fjalori që përdorin, deri tek thelbi i gjës. Tani ke të vjen zor të dalësh kalosh ku ka një grup të rinj se gjua që përdorin edhe të vjen zor ul kokën dhe tua dëgjova gjë. Lara. Mirë, unë ty të falenderoj shumë për telefonatën dhe të uroj gjithë mirë atë zemër. Dëgjoj, Aldo, unë të uroj vitëm të mira, të kesh shëndet dhe vitëm darta do të zotë. Rrofë zemër, faleminderit gjithë mirat. Ndërkohë, i bie jemi me dhuratën që kemi lënë mes rrugës, gjinafe, shkreta, mrafika, do moftohet edhe pastaj ata ngrohin prapë. Dhurata. Më mëngjes ti Aldo, më ndesë bara më mëngjes gjithë nga qyteti i Durrës. Çfarë bëhet andemi, a ti do të rrihet? Dhe çuditërisht është pak sot sot, pak po jemi ndeshur, jemi ngjeshur mirë. Ha mirë. Megjithatë ta Aldo, po dëgjoja domethënë edhe telefonuesën dhe do të bashkëngjis me një line. Ku ka të bëjë me një zonjë e cila ka marrë vendimin të bashkëjetoj me një zotëri, që është 57 vjeç e zonja, okay. Me një zotëri, por fshiras fëmijëve të saj, momentalisht. Wow. Do me thënë, ka shkuar të njohi zotërin, shofje, përputen e tjera, dhe pasaj do marrë vendimin të atot. Mi po ka ndenjë një kohë shumë të gjatë vetën, dhe do më të një vjenzor që ta konsumoj që në fillim të gjë me fëmijët e saj. Tjetër mëna. Por që po thoshte që ka gjetë të lloj mënyre. Pastaj ende një lajm tjetër ka të bëjë me një zonjë e cila ka një dyqan lagje e trad vogël dhe ndërkohë çfarë bën? Merr të gjithë detergjentët, si të lëngshëm ashtu edhe të ngurtë, u merr nga pak të gjitha dhe vetë nuk blen. Mirë, ndërkohë kanë kuptuar banorët e asaj zone, sepse të lëngshën e gjen gati gjysmë. Edhe të tjerët po ashtu, sepse mund t'i hapi pak edhe një gjitë me të rezinë e saj, por që e kanë kuptuar dhe ja kanë vënë në dukje këtë gjë që mos kanë për i marë. Po, pasaj? Pasaj edhe një lejmë tjetër ka të bëjë me një vajzë 35 vjeqe, e cila është aktualisht e fejuar, por një kohë si është përjeton një dashuri të dytë. Oh, Pasi me këto është dashuruar kështu me shikim të parë le të them. Edhe ka qenë nga të dyja anët, po, si nga djali ashtu dhe nga vajza. Dhe ndërkohë është në dilemë me veten që si do i veri halli, nuk di këtë të zgjedh, këtë marrë, këtë lloj, sa natën gjumë nuk më zgjat. Aman, moj aman. Edhe kështu. Tjetër kë? Pasaj edhe një lajm tjetër ka të bëjë me një zonjë, me një të moshuar, është 79 vjeçë dhe ndërkohë Aldo pasi kjo ka qenë mjerka e djalit, sepse pasi vdiq babai djalit, ka qenë mjerka. A mama ku gjen të shkreta? Ku gjen të borit të policisë? Shkreta. Pa hapa tani e gjithë. Dhe ndërkohë Aldo, shkreta nuk është se ka fëmijë, është vetme, gjithashtu dhe motra e vëllezër nuk i ka, pra ka ngelur në mes të rrugës. E qartë. Është dikush, pra një i njohur, nuk është se ka asnjë gjë që e kanë strehuar në shtëpinë e tyre. Tjetër. Pasaj edhe dhe një lajm tjetër, ka marrë një informacion nga organizata jo fitim pruse, që dhe më të nankohen tim dhe pas, ta ishë, gjithashtu dhe një vajzë, Aldo refuzon të gjithë meshkujt simpatik. Kjo përshkak se është, po, është djegur do më të nga i mashkujt i bukur që ka pasur në krah, pasi e ka tradhtuar, dhe mendojnë që një mashkujt që do jetë jo i shëmtuar, po jo mund të themi që nuk mund të jetë shumë simpatik. Mendon që ai nuk do të tradhtoj dhe do jetë vetëm sa. Po, e kam me garanti këtë. Ti je të sigurt? Kështu mendon ajo. Ti je të sigurt po. Mirë, po të shtu.
Ikë po kisha për sot. Ikë me vrap ngrohull se më fal. Përshëndes të kalofshin një ditë të bukur. Atëre, shumë shumë pak momente publicitete të jemi përsëri këtu në studio. Me telefonata në mëngjesi. Alo, mëngjes. Kush jeni, nga pjesni? Ademi nga Durrësi. Demo më? Çu ke qenë? Po gjësi mirë. Po të gjaj ty. Shqyrë. Sa për temën, të them të drejtë, mua duk absurd si mendim. Nëse asyre, vërtet, nëse kjo vajzë dëshiron mos mërtohet, është e drejtë e saj. Po pse duhet këtë një fëmijë? Po është e drejtë e saj? Po ja, a fëmijën kënë pasojë me nëse, dhe fëmijët i dhe pyse kush është babi, dua babin. Në mërisht nuk më kja më është dëshirin po baba një fëmijë. Do rritët, kurse ku edhe do është dhe kësaj vajzë dhe një lepeng, po kam bërë gabim. Shumë ndërë, nuk e një, basa kam bërë gabim. Opinioni im. E pra, opinioni shë yti, s'ka rëndësi, do shta gabim, do shta mirë tjeti. Oke, dhe më të falenderoj shumë. Pas gjatë më pas. Ajë, vlaj, gjithë mija. Ndërko, presin të tjera, telefonata dhe shumic në 247-25, një kosisht më saroni dhe mesajët tuaja, në 069-221-003, gërmojmë antikitetin romak. Kjo këngë e bukur, sigurisht, i pasohet, do e pasohet me një gjithë bukur, dhe nuk kemi ku të gjejmë tjetër neve, përveç asaj që kemi bukuranën tonë në Gjirokastër, dhe ajo është Andi! Andi, moj Andi! Andi! A me bukuranë, që bëhet Andi? Ti të ka Andi, ti! Mirë të gjithë me Albana, mirë ori, mirë të gjithë janë shumë, shumë mirë. Janë shumë shumë. Ashtu dua të dëgjoj mirë, se më bëhet zëmra majë. Ma të ke qenë. Kësi është koha ndemë, Janëgji? Leviti, shia më rakur e tëra. Ua, ka që sotë? Po që riskoj vetën ti me vetën për ty, Aldo. Shi. E shikon se të bënë Janëgji për ty. Stranime, e fjala mjalë të këngës, e kuve guri fleto moj, me gjukëm e zëmërës. E, mi Angji. Që bëjt nga Gjirokastra në në lafos? Ja të thot Angji. A, mi Angji. Të gjithë drejtuesit e mjeteve që do të rinovojnë patentën, do t'i nënshtrohen një interviste për një hurit e tyre. Këtë gjë e konfirmojnë për faqësues të drejtorisë rajonale të shërbimit të transportit rrugor në Gjirokastër. Ndërkohë që bëjnë me dije se gjatë 2022-shit janë kryer 3280 rinovime të reja të listejës drejtimit. Si pas përfaqësuesve të kësaj drejtorie, janë 8% më shumë se vitit 2021. Çdo vit në vendin ton, rreth 100.000 qytetarë rinovojnë leje drejtimi alto. Të u thosh me makinën Gjirokastër, do me thënë, është si të tesësh me vitit... E ka marrë patentën ti motrim! Po, dyherë! Se dhe unë e ka marrë patentën, po s'maj më ndjubare! I ka marruar të tërë alto! Angji, me patentje ti? E ke marrë? E ka marrë patentën, po këtë e ka marrë. E ka marruar të tërës. Po jam, ke makinë, jep makinës? Vëlla Ismail, jep makinën, e mbanë vetëm për vetën e ti. E dhe unë, riflë gjumë. Ja, kur ke mundësi, kur ke... E ngeta i dhe riflë unë, janë në regu. E gjë, kur ke mundësi, jep makinës? Kur vete në fusha po, kur jam në rrugë, jo, s'ma mbanë. O, mirë, po doli Angji në rrugë, në lajmëroj që lajmërojmë njerëzit, ka dalë Angji në rrugë, kujdes. Ishti pa dhe përë. Shqipëria, as bota e tërë, o pike floririt, mi marin e gjërë. O pike floririt, mi marin e gjërë. E si më nxitë. Ja të pëson tjetërën lajmë. Ekipi luftëtarit ditën e djerë do të udhëtoj drejt Maliqit për një rezultat pozitiv. Po, tjetër që pozitiv, se shkujtojnë. Ne kështu mendojmë tani se do fitojmë apo jo. Ja lëmë kohës. Mendojnë një regullë. Luan me Maliqin, a? Shtë të thomë, duke pare, duke bërë. Mirë, vetëm në bëjnë zile, po bërë i gollë në bëjnë zile. Pasaj? Ja të thotë të anë gjithë, ndërësirën të alëpër në fundë gjithmonë. Jepi!
Dje ishte dita ndërkombëtare e gjuhës antare e shpallur nga UNESCO në vitin 1996. Kjo ditë nuk ka kaluar pa aktivitete në Gjirokastër. Ishin nxënësit e gjimnazit Asin Zeneli që organizuan një aktivitet në ambientet e bibliotekës të shkollës. Nxënësit e rrethit letrar për tollën vargje, për tollën e se, vargje dedikuar gjuhës shqipe nga autor të ndryshëm si Lazgush Poradeti, Ismail Kadare, Naim Frashëri e shumë të tjerë. E shpërthyem Gjirokastrën dje. Tani o ta shpërthesh ti klanin me një poezi. Ti ta mbylli me një poezi apo ta mbyllun me një poezi nga gjimnazi? Si e ke planin? Po, ne ku ta gjem, na këndosh ti moj, ta të nërësitosh. Është tjetër kënga, është tjetër poezia. Ja, po të gjohë gjithë kërshëri. Dikur shpërtheja gjimnazin me këtë poezi. Tani e ke ndaluar me një gjohë. Vëmendje. Jepi. Amoj. Aratisur, syrgjynosur, rast kapitur dhe katosur. Po vajtoj, pa fund, pa shpres. Anës Elbës, anës pres. Anës Elbës, pa. Ku e lam, e ku na mbeti, vajvatan e mirë miletit. Sa bukur. Anës detit i palar, anës dritës i papar, pra në sofrës i pangrën, pra në dijes panzën. Sa bukur. Lapuriqë dhe i brengosur, truk e shpirë, i stakatosur. Se që prenë, se që vranë, që shkretuan anë mbanë në nësundrën e përdhunës, anës vjosës, anës bunës. Dhe një zëvën kon nga lumi, me buqet më zion nga gjumi, se mileti po gatitet, se tirani lepetitet, se pëllset kërtet furtuna, fjet vjosa dërdet buna. Sku kje temani dhe drini, dridet beu dhe zengjini, se pas dekjes në driti jeta dhe kudo gjumon trumbeta, ngreoni dhe pjerini, korni dhe shtypini, atë ndare punëtor, që nga Shkodra, gjerë në vlorë. Wow, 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 mishi kokër, moj, nga të delë kjo zotë, moj. Përteja gjimnatin aso kohë, ajdo. Pra në ofertë nga pëdojme me 3 mars. Tani shpërteva klanin dhe jemi për bukuri. Mirë, motra, rofshe qofsh, rofshe qofsh. Darim pak nga rezja shpërtimeve, se s'na duhet jo përgjë, dhe kalojmë këtu. Me telefonatën më mëgjesi, Mirë më gjësi, Aldo. Ku shini nga Fisni, jo? Unë jam Ana nga Firi. Ana, për shëndetje. Mirë. Si jeni? Mirë, bukuri, bukuri. Hame, Ana. Mirë, ju mirë, si jeni? Me tha pra mirë, mirë, mirë. Në ato Tirana? Tirana s'tot gjë, shtetë fare. Gëzojmë, keni mirë. Po. Faleminderit. Ju papqi. Ciao, zemra rosh. Për kësharë për farë kosë. Telefonata mi më gjësi. Alo, mirë dite. Alo, mirë njëzi. Mi më gjësi, ku shini nga pisni? Rizvani nga Shkodra. Rizvani nga Shkodra? Mirë, ju mirë i besej. Dërta një, mirë, pa. Rizvani si të vazhdoni i tjeni mirë. Lidho me temen. Po, vetëm ule pak të televizorin të pjutë me Rizvani. Pa tjetër, pa tjetër, dhe pikum kërët fare. Ju më fare më se fik? Pa tjetër më shkej. Ule vetëm pak të pjutë, pa. Jo ma fika fare. Fika, dhe me than, ula zhanin. Exact. Në figurë të shofë, bashkë. Pa, më dojë. Temen, është e dreta vajzës. Vërtet është e dreta. Siq mund t'jene dhe dreta mashkullit, mos më mardu. Tua zë, varë një fmi, befeta, bile, madje, unë dëshkojë më atëj. Industria, shkencët, përgjadinet, të hedhin modelet, maketet e saja, dhe të fillojnë prodhimi njëri në industri. Gjë që ka ndodhur, nuk është ndodhur për... Jo, nuk është, aja është tjetër, nuk është industri. Industri dhe me thanë produkte masive. Do të kuptosh një të është industria me atë prodhimi në laboratorë. Nuk është laboratori me të laboratorë industria. Ato që prodhohen në laboratorë, industrializohen. Kur shkojnë në përmasat industrializimit, të herë mund të nëjmë shumë. Amej, qëtëria njërzore, minut, gjose dhe me mlanë me folë, zë me lanë unë dhe shkutim. Qëtëria njërzore ka përçaktu kornizën e vetë. Jo pësat unë vërzeqa mosh, si shdi do vishën mosh, edhe vajza që i kenë këra do vinë mosh. Pra, mosha nuk do zhduket, plaku do metër plak, meso buri do metër edhe i ri. Pra, nuk mund shkojnë gjithë shka zhjithë me qatare pranushme. E kuptoj. Kjo për mu nuk është absurde. Por,
që e prej aty në dhe që janë martu, kanë marrëfimin bërfetëro, pasi atyra, në parantes, ata ka shumë dhe mashku, etjera, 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 pra me ke nuk mund të konsiderohet kështu. Kjo për mu nuk është zgjidhje. E dhe ri, po atyre, kjo nuk është zgjidhje. Zgjidhje pa, zgjidhje do t'i ishte një planifikim. Jo 5.000, 10.000, 12.000, mund t'je 1, 2, 3 maksimumi dhe... Okej, 3 vajzë, 3 djem, që me 1, 1 me 2 e tjere që mund bim. O, jo shumë. Nuk shumë. Ashtë një tem që mund t'u gjithish pa marim. E qartë. Në regullë, përnë rëjë shumë i dashur. Palim nërit për kohën që në disponu. Të lutem. Telefonat e një gjësi? Okej, mirë. Ecim. Mitemi kesha mos haroni dhe nxitoni tham një orën parë për të prenotuar në 2478825. Sa e bërë mrekulli e fare. Ndërkohë, kemi folur gjatë gjithkohës për temën e kemi bërë dhe këto takime me njerëzit nevojë etj. Kemi haruar ta gjinë e mëngjesit që ndryshe quhet show boza apo show biz. Çka kanë ndodhur dall, se kanë patagji? Jo, kush na lënë patagji? Ka plot. Në fakt një proces gjyqësor ka zbuluar se dasma e Brooklyn Beckham dhe Nicola Peltz ishte plot me sekrete, gënjeshtra, kaos dhe mosbesim prapa skenave, saqë babai i nusës përpaksa nuk e anulloi dasmën. Djali David Beckham dhe Victoria Beckham me nusën e tij. Në fakt këto portalet atje kanë zbuluar se kanë raportuar më saktë më parë se periudha e ngjarjes shkaktoi një luftë të shëmtuar midis Victorias dhe vajzës, por në fakt ka qenë më tepër ka qenë mes babait të vajzës edhe prindërve të djalit, dhe besohet se babai i saj ka paguar më shumë se $100,000 plus shpenzimet e udhëtimit për shërbimet e flokëve, grimit të vajzës së tij për dasmën, edhe ja përmendi Victorias edhe këtij bashkëshortit të Victorias, le të themi. Ndërkohë kanë rënë poshtë akuzat ndaj Alec Baldwin, i cili pati atë plagosjen gjatë skenës së xhirimit. U mendua që ai do të arrestohej edhe do të dënohej diku tek 5 vite tuaj, por në fakt kanë rënë akuzat poshtë dhe ka shtuar e bëri padashje në skenën e xhirimit. Ndërkohë Madonna ka planuar për herë të parë se ka bërë operacione plastike. Në fakt kjo ka qenë një gjë e dukshme pasi po ta çifje fytyrën e saj dhe tashmë është në fushë tullumbac. Vetëm se ka bërë operacione plastike te komisaria. Ndoshta. Po, në fakt dukej edhe ka tërhequr shumë vëmendje në fakt këto kohë të fundit për shkak të kësaj paraqitje. Ashtu si duket edhe në foto, por më në fund ta pranoi edhe ta që mosha bën veten, kështu që do ta bëjmë ndonjë gjë. Pasi kanë bërë kalamajt e kopshit 36 plastelin, të besoj. Ndërkohë princesha Charlotte nuk ka para, por është fëmia më i pasur në botë, është vajza e princit që do të bëhet mbret. Mendohet pas kurorëzimit të babait të tij dhe pasi ta ketë mbaruar babait i ciklin, princi William, dhe Kate Middleton është vajza këtyre, edhe ajo në fakt nuk ka as lek në xhep. Por ka 5 miliard. Çfarë moshë ka kjo? Ka 5 miliard dollar pasuri. Te veni, te banka. Të vogla, okay. Po. Ndërkohë, kjo Celine Dion ka treguar se vuante nga një sëmundje pashërueshme edhe vazhdon. Në fakt ajo vetë ka thënë që është një histori e mrekullueshme dhe këndshme dhe shpresoj që mes njerëzve të pëlqejë po aq sa këngët e tjera në fakt për këngën që ka nxjerr, por gjithashtu ka treguar edhe se është një sëmundje që ajo do ta përballojë edhe do të vazhdojë ta përballojë. Tjetër gjë kemi Shakirën, e cila nuk mund ta lëm pa thënë asnjë gjë pasi ajo nuk ka ndërmend pak që të ironizoj partnerin e saj, do ta vazhdoj ta bëj edhe me një këngë tjetër që është duke punuar. Prapë me burrin nuk i del e keqja, nuk e dim deri sa kohë do zgjasë kjo e keqja e saj, por ka ndërmend që të bëj një këngë tjetër. Kaj sa më bë për Shakirën, sa më bërë së nërbeon. Sa këmë ka për pikem. Ndërko, dy këngëtarët britanik, Adele dhe Ed Sheeran, ka refuzuar testën e mbretit Charles që të performojnë gjatë kurorëzimit të ti. Janë shok të ti. Harry, da? Ndoshta shoqënia e babës, i del kundër babës, por që i ka refuzuar edhe nuk është se është një ngjarje që ndodh shpesh me të ndërtën. Ose do të marr balë ky.
Hajde të bëjmë një orë gata. Hajde të bëjmë një orë, po, ti bëj këta, ti bëj këtu këta. Mm-hmm. Ndërkohë modelja Adrola Dushi ka shpërndarë disa foto në rrjetet sociale në Instagram dhe ka bërë përshtypje fakti i fotos së fundit që është White Sand Nudo. Është një foto përballë aparatit, në fakt, dhe që e ka bërë edhe të njohur në rrjetet sociale. Në fakt nuk ka ndodhur shpesh që Adrola të hedhë këto foto, prandaj edhe është bërë lajm dhe është komentuar. Kush e di, ndoshta është edhe ndonjë projekt që modelja është duke e bërë. Kështu, pak a shumë këto ishin nga tagjia e mëngjesit. Ndërkohë, mua prandaj pëlqen kjo se nuk ndryshon. Në fakt kjo është pyetja për temë. Ora, i pëlqen artistët që ndryshojnë apo që nuk ndryshojnë? Ja, për shembull kjo. Siç ka lind. Mirë shumë. I bie. Si mas orarit. Kemi shumë pa komente publicitet për të rikthyer përsëri këtu në studio. Atëherë, kush ka mbetur pa prenotuar Bujrum? 2347825. 2347825, ndërkohë që në Facebook-un e Klanit, sa paska gjëra që fillojnë dhe flasin. Dhe kam diskutuar, komente, luftra. Okay, me dhe më Suzini, please. 2-3-4-7-8-2-5. Ndërkohë, jemi me Olën në Shkodër. Mm-hmm. Zemra, mirëmëngjesi. Mirëmëngjesi, Aldo. A, që akoj e bukur në Shkodër? Pa, një kohë vërtet shumë e bukur, edhe një kohë të ka lezet njërë të gjohë të erët, të dali, do me tënë, edhe të bashkoj këtë aktivitetit. A, më që bëjtë në? Përgjithisht, në fakt njërë të gjohën me shumë halë edhe probleme, në fakt. Kumar njërë halët? Se deri tani që po fillonin së bashkë të lindjen, ishin 2-3 persona në fakt të cilët kërkonin që të dini edhe të tregonin halët dhe sistimet e tyre, do me tënë. Njëri ishte emigrant, ishte kthyer nga Italia dhe kishte probleme me dokumentat dhe nuk i zgjidhte dot, domethënë. Tjetri i kishin hequr ndihmën ekonomike sipas tij, domethënë. Dhe dikush tjetër ishte thjesht ajo pjesa skena book me hunger, që është një refren i zakonshëm, në fakt që e dëgjon gjithandaj. Edhe s'kan diçka. Dhe kanë me shumë merak në fakt që ta thonë në televizor, kjo gjë. E marrë vesh. Dhe në momentin që e thonë, dihen disi më të liruar, më të kënaqur, domethënë, nga jeta. I duket ekranit i shpresë, në fakt, s'kam fare. Po, ju duket pikë, domethënë, i shpresë, pavarësisht se në fakt po nuk lëvizë vetë dhe nuk i përfundove gjërat ashtu si duhet, nuk është se ndodhi gjë. Me gjithatë, gjojnë njerëzit në këtë lloj forme dhe nga një anë në fakt të vjen edhe keq kur e mendon që njerëzit gjojnë me këtë lloj stresi. Po hapin ti domethënë. Nuk të dëgjova, Aldo? Mendon si për vete dhe hallë dynjaja. Po, fikë domethënë, fikë të gjojnë njerëzit në këtë lloj forme. Ndërkohë, ne dje kishim, domethënë gjithë bota kishte, ishte gjitha ndërkombëtare e gjuhës amtare. Po, dhe këtu edhe ne, sigur që e festuam këtë ditë ndërkombëtare, bëm ca aktivitete të cilat i dedikoheshin gjuhës tonë amtare. Uh-huh. Pavarësisht që shumica nuk është se respektojnë në 100% që nësaj gjuhën amtare. Ne s'kemi të hamë, të thua. Sidomos fëmijës njëherë, në fakt që nuk është të poshtetohet njëri për këtë gjë. Mirë, po për të vetmit edukatorët apo mësuesit janë ato që e vënë e ngrenë që të tim, që të njërë flasin shumë anglisë, do me sen të vejgjër. Nga tartana që shohin dhe nga to gjërët që janë gjithkosh me tableta në përduar, dhe më shumë flasin anglisë për njërë të sa shqip. Kjo që është pak shqetuës të thonë edukatorët, duhet për indërit të merën pak më gjatë, por nuk është... Jo, më prindër janë gjithë nukur dinë anglisë që ato din. Po, janë shumë dhëmë të njështë në rrugë. I bëjnë gati për rrugë. Në që është prea, sa bukur, po ku e mësojmi, wow. Po, e kanë, do më sënë, edhe sigurisht që fëmijët e mësojnë shumë mirë, edhe mësojnë perfekt, por ideja është që në fakt ka shumë fëmijë që edhe nuk preferojnë të flasin në Shqip, në ndohë për shumë dhe në takime të përditme, që mund të qojnë fëmijë të ndryshëm, edhe janë gjithmonë stop, please, kështu gjëra, do me thënë, nuk është të flasin në Shqip. Ndërko, diska tjetër, Aldo, në fakt, kemi edhe me këtë pjesën e mbeturinave që janë të vendosur akurësisht tek pedonalja e Molës. Ajo është historia më e bukur që kemi, por është më e ndotura, më thënë, drejtë.
Dhe aty ka shumë beturina, për shembull edhe afër liçenit, tani që fillon avas-avas edhe sahet pak, dalin në sipërfaqe për shembull beturinat e para 10 viteve, të cilat nuk janë hequr, domethënë nuk janë pastruar. Dhe kjo gjë sigurisht që përveçse është rrezik mundje të tjera të tjera infekte, por në të njëjtën kohë është edhe një pamje e shëmtuar për njerëzit që vinë aty domethënë. E qartë. Ndërkohë, diçka tjetër në fakt ka të bëjë me prindërit të cilët janë të stresuar pak për fëmijët, kryesisht djemtë të tyre, por edhe vajzat adoleshent, me konsumimin e duhanit. Është shtuar ky lloj trendi, nëse do ta quajmë apo fenomeni. Të ri tani për shkakun nëse më përpara fillonin duhanin nga mosha 15, 16, tani e kapin 12-13 në fakt, duke qenë nga kjo cigare elektronike, si quhet. Po, edhe kjo, po pinë edhe këto duhanin tamam, domethënë, nuk është se sa ti dalin para të bjesë, dhe nuk është se kanë shumë financa për t'i blerë ndoshta gjithmonë këto elektrike. Dhe kështu prindrit mundohen që t'i kontrollojnë një tantë atë rrobat nëse marrin aromë etj. Por është pak e vështirë, duke qenë se ato janë në pjesën më të madhe jashtë, në shkollë. Dhe kështu bëjnë ato gjërat e veta, domethënë sipas vështirës, dhe duhani mbetet një nga qëllimet më të mëdha. E qartë. Tjetër gjë? Ndërkohë, diçka tjetër ato, kemi patur disa persona të cilët janë kthyer nga jashtë, domethënë i kanë kthyer, që janë kthyer me dëshirën e tyre. Pavarësisht, domethënë numri i madh të largimeve drejt vendeve të Europës të familjeve shkodrane ka patur edhe nga ato që janë kthyer të detyruar në fakt për shkak të mos plotësimit të dokumentacionit. Dhe ato tani më nuk është se po e gjejnë tamam veten, domethënë duke qenë se i kanë humbur punëra këto gjëra. Kanë shkuar aty për të regjistruar që janë disa ndihmesa që bën familjeve që rikthehen domethënë atë. Por që akoma nuk është se kanë diçka konkrete dhe ato kanë kërkuar në fakt që të ketë pak vëmendje shteti ndaj tyre, sepse vihen në vështirësi të mëdha, domethënë kur rikthehen, duke qenë se një pjesë prej tyre kanë shitur edhe shtëpitë, domethënë kanë patur shumë vite jashtë, nuk është se janë thjesht gjithë muaj, por që nuk ju ka ecur me letra dhe i kanë kthyer edhe një herë në vendin e tyre. Ndërkohë, diçka tjetër ndonë, në fakt, gjatë kësaj periudhe, përveç se kemi qenë keq për profesionin e kamarierit, kemi qenë keq edhe për kuzhinierët. Për cilët edhe ato, si infermierët, janë larguar drejt Europës, sepse sipas tyre atje ka më shumë punë, ka më shumë kërkesë dhe sigurisht edhe pagesë asaj. Dhe me zinë apresin, thonë, pa. Kështu që pjesa më e madhe e restoranteve kanë mbetur pa ato kuzhinierët e mirë që kanë pasur apo me vite eksperiencë dhe ndaj janë detyruar që përshtaten. Një pjesë prej tyre edhe janë mbyllur fare në të drejtën, por një pjesë tjetër po, ka patur disa restorante që janë mbyllur pikërisht për këtë lloj fenomeni që nuk ka patur kuzhinier. Ndërsa në këtë rast kanë përfituar ndihmës kuzhinierët, të cilët kanë marrë këtë rolin tjetër, domethënë. Sepse nuk kanë gjetur dot profesionistat të kësaj. Shumë më thua bita stava krapi kur djesh një pal pinca ata vida. janë të gatimit. Kështu që duhet kujdes domethënë kur shkoni të hani tavën e krapit, sepse duhet në disa vende specifike, jo do kudo, se edhe nuk e gatuajnë mirë, por edhe nga ana tjetër. Ose mësoni kalamajt gatuin vetë. Pik, edhe do njërë është më mirë kërë e gatojnë vetë në përstia, si ta në përre të randë. Rovë që qëkë, me nga djati në të rejazja? Jo, djati jo, nuk na ka së vizuar akoma, do me të. Vazhdo në tjetë me dnjetët ritme. A, ishë Madonna me të përre ashtë gjatë në kohë. Telefonata në një gjësi. Alo, Aldo, mirë më gjësë. U shini nga pisti? Unë jam në hiri nga Elbasani. Noelo, si e ma? Përdro? Si dukesh? Por dros nuk do të qojë mirë. Si dukesh them? Dukem shumë mirë, po ja kalojm shumë mirë, jemi këtu ke pilaftoria ke mandi. Ah, të fala, shumë. Kalofshi sa momentin e mundur valla. Kalofshi sa më bukurit e mundur. Ndërkohë, i bie që në fund programit ne kemi me këto thoni, po dihet tashmë. Me minishin, me yllin, me atë që jep shkëlqim kësaj dite dhe që quhet ndryshe, quhet Armani Yn i Mbyzeqes. Arman djali ku je? Një hesje spektakolar, e? Një hesje që duke punuar dhe duke bërë një hesje spektakolar përse e përket i lekut ton, i rrët më praj, një krahu të i lekut ton, që të dhapim për një zonjush,
si lëndër meritoj në fundin, sepse normalisht që do ta bëjmë për dikë që bëj dar diferencën, sepse normalisht që gjëra që bëhen lart të poshtë janë gjëra që të zakonshme, por të punuar nga Armani me sukses, normalisht që ka një veçanti që mund të ketë kushdo. O, Arman, po flit me vete, vla? Jo, jam duke shpjeguar, dhe më thënë... Po se së të pyri njëri, pra ndaj. Dhe më thënë, ajo vajzë, se duke qenë se s'kemi të dashur, pra, e thamë këte, dhe më thënë që nuk kemi dikjo që t'ja avës, se ne e njësëm për të dashurët, por, me qenë se nuk kemi një të dashurët, t'ja avëm dikujt që të dëj diferencen. Pra, si puna asaj që, dhe, dikujt... blen lavatrisën, pasaj burin. Po. Mirë, por nuk të pyri njëri. Apo, mua betë kotë, sa për të azjatë? Jo, po se shkotë të burë, po të më thënë që kjo është që ato vajsa, të më thënë që e duan këtë, të më thënë që të marë... Arman, po thua të njëtën një fjali 4 herë, po thua të njëtën fjali. Tani, në thynë një lajmë, laj, se s'kemi kohë. Kurse përsa i përket lajmeve, Aldo, kemi një trektare, cila... Përveç se shiste robet e saj të përdorura që kishte, po shiste dhe robet e nuseve. Si nuseve? Nuseve, dhe më thënë, shikonte robet nuseve që rrinin dollap, le të themi për një avë, dy avë, që nuk përdoreshin nga anë e tyre, po shi që s'po e vesh, se këshu, për një lërë syve, ato ajo i merte dhe i shiste pa i pyetur. Dhe kur nuset u habitën, nuset e kanë akuzuar zonjën për vjedhje, sepse i vite robeve, robet dhe me ato bënte lek. Urime për emisionin, pastaj? Pastaj, Aldo, kemi një lajm tjetër, i cili ka të bëjë me dy zotërin në fakt, që janë ngrindur për çështjen e makinës. Jo, ata në fakt, e kishim bler makinën bashk, nuk e kishim bler njëri ose tjetër, për e kishim bler bashk për shkak të një pune që bënin, dhe kur biznesi i tyre falimentoi, ata nuk dini se si ndani makinës, si se thoshin që njëri e dua unë dhe tjetri e dua unë, dhe nuk pranon të asaj për tyre që tjetri pra para dhe ta merte tjetri. E si u la? Si u la, kjo ka vajtë shumë e tel dhe i se ka vajtë në polici, dhe aty dhe më thënë të ndajnë e se kush duhet marrë makinën. Igo, tjetër gjë? Tjetër gjë, Aldo, kemi një 27 vjeçare, cila i është tekur të fejohet, mirë po, djali i saj nuk e lejon. Se? Nuk e lejon, sepse i thot që ti po të bësh një martesë të re, ti do në harrosh si fëmijë kështu me radhë, por mamaja ka qenë rëdhë ka thënë se duke qenë se unë kam të moshë, normalisht duhet të jetoj me dikë kështu, kur djali refuzon, domethënë në çdo kusht që mamaja mos krijoj pra një jetë të re. E kuptoj. Tjetër gjë shoku? Kurse një lajm tjetër Aldo ka bërë me një borxhili, i cili është zënë me djalin e borxhiliut, sepse djali i kërkonte, sepse megjithëse nuk kishte babai mundësi të kërkonte lekët e borxhit, ja kërkonte djali, por ai djali ne refuzonte me justifikimin që parat më ka marr ai dhe duhet t'ia kthej atij, sepse ti do të thuash që unë jam mora, domethënë edhe jo mohon. Por djali nga ana tjetër ka rrahur pak sotrin, duke i thënë që pak, sa për t'i thënë që ti, do të thënë, ti duhet t'ja bësh parat. Jo, një rrahje kështu brutale nga këto që nuk më rjetë ma. Jo me thikë, jo me gjë. Jo. Me kështu me grusha me gjëra sa për t'i thënë, sa për t'i mbyllur të historinë e parave. E mirë, mbyllë e historinë, mbyllë në programin për sot. Sot është e mërkur, po, duke juruar gjithë një mërkur sa më të mbarë, më të qetë, më të ëmër, më të bukur. Kalofshi mirë të dashëmiq, dhe me kismet zotit dëgjohemi e shikohemi sërish nesër në 7 pa një minutë. Tung, tung!